Të nderuara zonja dhe zotëri, po vazhdojmë me seancën. Ju lutem që t'i zini vendet e juve për shkak se duhet të hyjmë drejtpërdrejt në votim. Në pikën e 9 ku kemi ngelur, që është shqyrtimi i dytë i projekt ligjit numër 06 L 024 për trajtimin e ndërtimeve pa leje. Ju lutem që t'i zini vendet. Zoti qoqaj, ullnu, Milajem. Sasha, hoćeš da glasaš? Në sallë kemi 68 deputet. Zoti Paculli. Zoti Paculli. Lutem ulno. Po filloj me votimin e amandamenteve. Amandamenti i parë i Komisionit Funksional. Kundër ka, s'ka abstenim, s'ka miratohet. Amandamenti i dytë është propozim i listës sërbe pa përkrajën e Komisionit Funksional. Prandaj votimi duhet bëhet me elektronik. Lutem regjin dhe deputetët përgatiten për votim. Votojmë tash. Falenderit, kanë votuar 40 deputet, 3 janë për, 35 kundër, 2 kanë abstenu, as nuk miratohet, as nuk votohet. Dhe mesim këtu, nuk ka, në qenë se nuk dëshoni të votoni. E shtymë për seancën e ardhshme, pra. Kalojmë në pikën e 10 trajnit të ditës. Është shqyrtimi i dytë i projekt ligjit numër 06 L viz 028 për Këshillin e pavarur mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës. Komisionet parlamentare kanë shqyrtuar projekt ligjit dhe kuvendet i kanë rekomanduar miratimin e tij me amandamentet e propozuara. Ftoj kryetarin e Komisionit Funksional, Zoti Najt Hasani, për shqyrtimin e raportit me rekomandime. Zoti Hasani, keni fjalën. Falënderit nën kryetar, përshëndetje për kolegë deputet. Komisioni jon për administratë publike, pushtet lokal dhe media ka shqyrtuar dhe ka hartuar projekt ligjin për Këshillën e pavarur mbikëqyrës të shërbimit civil të Kosovës. Ka prezantuar edhe amandamentet. Është një projekt ligj që e rregullon këtë çështje mjaft mirë. Kemi amandamente të cilët janë të Komisionit Funksional, edhe kërkoj që këto amandamente të votohen. Është një projekt ligj që është miratuar thuaj në mënyrë unanime në komision. Në këtë projekt ligj rregullohet puna e shërbimit.
Këshillit Pavarur Mbikëqyrës dhe është, mund të them që më i avancumi deri më tash në mbrojtjen e shërbësve civil, mbrojtjen e punëtorëve që konkurrojnë dhe mbrojtjen e të drejtave të tyre. Prandaj në komisionin ton edhe nuk ka vërejtje përveç disa amandamente që kanë ardhur që nuk kanë përkrahjen e komisionit, përveç një amandamenti që ka përkrahje të komisionit është çështja e buxhetit, është edhe amandamentet që kanë ardhur nga deputeti Armen Zema, të cilët nuk kanë përkrahjen e komisionit. Prandaj kërkoj që deputetët ti përkrahin, ti mbështesin amandamentet e komisionit funksional në projekt ligjin për Këshillin e Pavarur Mbikëqyrës të Shërbimit Civil të Kosovës. Faleminderit. Para se të hymë në votim, unë I propozoj kuvendit edhe kryesisë që me rregullu çështjen e ajrit në sallën e plenare. Ne kemi problem të madh me ajër, besoj që me hy dikush që e mat ndotjen e ajrit është vendi ku është ndotja më e madhe, sepse s'ka ajrosje të mirë. Unë mendoj që është problem për secilin prej nesh që të qëndrojnë këtë sallë, që ose duhet me umërdhi dikush nga këto kondicionert, ose të tjerët me I zonë gjumi pa kondicionert. Atër po filloj me votimin amandamenteve, votojme elektronik amandamentin e parë, propozimi deputetit Armen Zemaj pa përkrahjen e komisionit funksional. Lusë Regjinë dhe deputetet përgatiten për votim, votojmë tani. Regjia, kam thirrë deputetet për votim. Votojmë tani. Edhe ky shqyrtimi I ligjit mbetet që të shqyrtohet kur të ka seancë tjetër. I respektoj qëndrimin e ju që nuk doni të votoni, rregulla s'kemi tjera më të mira, këto janë. Pika 11 e rënit të ditës është votimi I raportit vjetor financiar për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2017. Komisioni funksionar ka rekomanduar miratimin e këtij raporti. Ka përfunduar diskutimi, ja? Diskutimet kanë përfunduar. Lusë Regjinë dhe deputetet përgatiten për votim, votojmë tani. Kanë votuar 44 deputet, 35 janë për, 9 kanë abstenuar,
nuk kalon për shkak të kvorumit dhe rregullave që I kemë lidhur me çështjen e kvorumit. Pika 12 e rënit të ditës është votimi I raportit vjetor të Agjencisë për menaxhimin e komplekseve memoriale të Kosovës për vitin 2017. Komisioni funksional ka rekomanduar miratimin e këtij raporti. Votojmë raportin. Lus regjinë dhe deputetët përgatiten për votim. Votojmë tani. Kanë votuar 45 deputet, 43 janë për, kundër asnjë, 2 kanë abstenuar, të tjerët nuk kanë votuar, prandaj edhe ky pikë e rënit të ditës shtyhet për seancat e radhës në qoftë se ju mushit mendja deputetëve që të votojnë. Pika 13 e rënit të ditës është votimi I raportit vjetor të Këshillit të Kosovës për trashëgimi kulturore për vitin 2017. Komisioni funksional ka rekomanduar mos miratimin e këtij raporti. Lus regjin dhe deputetët përgatiten për votim. Votojmë tani. Faleminderit. Kanë votuar 45 deputet, 24 për, 15 kundër, 6 abstenime. Kvorumi për votim elektronik nuk ekziston. Kvorumi fizik është në sallë, janë 74 deputet. Pika 14 e rënit të ditës është votimi I raportit vjetor të Agjencisë Shtetërore për mbrojtjen të dhënave personale për vitin 2017. Komisioni funksional ka rekomanduar miratimin e këtij raporti. Votojmë raportin. Lus regjinë dhe deputetët përgatiten për votim. Votojmë tani. E njëjta situatë është, kvorumi fizik është, kvorumi me elektronik nuk prezantohet në ekranin tim, prandaj shtyhet për mbledhjen e radhës, sepse kanë votuar 48 deputet, 44 janë për, asnjë kundër, 4 abstenime. Votimi I raportit vjetor të Këshillit të Pavarur mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017. Komisioni funksional ka rekomanduar miratimin e këtij raporti. Lus regjinë dhe deputetët përgatiten për votim. Votojmë tani. Kanë votuar 50 deputet, 48 janë për, asnjë kundër, 2 abstenime. Edhe për këtë vlen e njëjta situatë. Kemi 74 deputet në sallë, kanë votuar gjithsej 50. Pika 16 e rënit të ditës është votimi I raportit vjetor të Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale për vitin 2017. Komisioni funksional ka rekomanduar miratimin e këtij raporti. Lus regjinë dhe deputetët përgatiten për votim. Votojmë tani. Pesë deputet kanë votuar,
më thënë 41 janë kundër, janë për, 1 kundër, 8 abstenime. E njëjta situatë është kvorumi fizik është si prezencë, por nuk kanë votuar një pjesë, prandaj shtyhet votimi edhe një herë në seancat e radhës. Votimi i propozimit të rezolutës nga debati parlamentar në lidhje me kornizën afatmesme të shpenzimeve. Votojmë pra propozim rezolutën të sponsorizuar nga grupi parlamentar i LDK-s, e cila është shpërndarë deputetëve me 2 korrik 2018. Lusë regjinë dhe deputetët përgatiten për votim, votojmë tani. Kanë votuar 57 deputet, 19 vota janë për, 37 kundër, 1 abstenim. E njëjta situatë është në sallë, janë 79 deputet, kanë votuar 50 e sak ishin se unal kjo elektronika, por nuk ka pas kvorum, 57 deputet kanë votuar. Edhe njëherë përsëris nëse ka kërkesë, jo. Pika 18 e rënit e ditës është votimi i propozim rezolutës nga interpelonca Kryeministit Republikës së Kosovës zotit Ramush Haradinaj në lidhje me situatën dhe gjendjen financiare në ndërmarrjet publike të Telekomit dhe të Postës së Kosovës. Votojmë propozim rezolutën të propozuar nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosit dhe grupi parlamentar i LDK-s, e cila është shpërndarë deputetëve me 14 qershor 2018. 80 deputet janë në sallë, lusë regjinë dhe deputetët përgatiten për votim, votojmë tani. Kanë votuar 62 deputet, për janë 34 deputet, 20 deputet, 73 deputet kanë votuar, për janë 20 deputet, kundër janë 29, 4 kanë abstenuar. Konstatoj që kuvendi miratoi rezolutën e propozuar nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosit dhe grupi parlamentar i LDK-s. Pika 19 e rënit e ditës është votimi i propozim rezolutës nga interpelonca Kryeministit Republikës së Kosovës zotit Ramush Haradinaj në lidhje me vendimet e Ministrit të Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural zotit Nenad Rikallo për shkarkimin e një drejtori dhe ndarjen e mjeteve grante dhe subvencione. Votojmë propozim rezolutën, lusë regjinë dhe deputetët përgatiten për votim, votojmë tani. Kanë votuar 56 deputet, seancat e radhës shohim e bëjmë. Pika 20 është votimi i propozim rezolutës nga interpelonca e Kryeministit Republikës së Kosovës zotit Ramush Haradinaj, sipas kërkesës së grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosit dhe grupit parlamentar të LDK-s në lidhje me vendimin e qeverisë numër 01/50 e datës 05/6/2018 për pagesat e 53 milion eurove shtesë për kompaninë Bechtel & Enka në kontratën për ndërtimin e autostradës R6 Arben Gjaferi Prishtinë Hani Elezit. Propozuesi i interpellancës ka kërkuar që të harmonizohet teksti i propozim rezolutës me grupet parlamentare para se të hidhet në votim. Ftoj përfaqësuesin e interpellancës kush e don fjalën që të sqaroj a ka harmonizim apo s'ka rezoluta. S'po paraqitet askush.
Atëherë, s'di çfarë të... Apo kemi çfarë të votojmë? Nuk e keni harmonizuar. Nëse doni me qitë të pa harmonizuar, unë nxjerr zoti Zema e ka kërku fjalën. Harmonizuar, qëndrimin ka qeni obliguar të paraqes deputeti Libor Nalem. I ka rekomandimet të grupit parlamentar dhe të lëvizjes së vendosë. Po, zoti Glau Konjuk sa ka kërku fjalën? Ky tekst i rezolutës e cila pritet votohet është harmonizuar para pak orësh dhe unë mund ta lexoj versionin përfundimtar të harmonizuar të tekstit rezolutës. Nuk është i gjatë, ka 6 pika. Nuk kam kur gjë kundër që ta lexoni, por ajo që do të më intereson të mua dhe opinionit me siguri, a e keni harmonizuar me të gjitha grupet parlamentare apo vetëm ju 2 grupet parlamentare që keni prezantuar? Siç duket, grupet parlamentare të mazhorancës nuk po pajtohen me pikën e parë. Libuni ka qenë përgjithës me bisedu me gjitha grupet parlamentare, por krejt, le të themi, ai diskutimit që ka qenë edhe kur e kemi shtruar problemin gjatë debatit parlamentare, kam fjalën, nëse i rikthehemi javës të kaluar, ka qenë me vendimin për anulimin e atij vendimit të qeverisë apo mos anulimin e tij. Dhe ne jemi të pajtimit që gjithçka që shkon jashtë asaj që e ka shpjeguar Liburni, e që është pagesë e pambështetur në ligje, është shumë e rrezikshme për Kosovën, dhe Kosova nuk ka kurfar obligimi jashtë asaj ndaj konsorciumit Betelenka. Kështu që këtë e kemi futur ne si pikë të parë dhe thotë që qeveria ta anuloj vendimin 1/50 të datës 5 qershor të vitit 2018 për aprovimin e kërkesës së konsorciumit Betelenka, që është lidhur me ndarjen e mjeteve me qëllim të mbulimit të shpenzimeve për vazhdimin e ndërtimit të rrugës nacionale R6 në shumën prej 53.1 milion euro. Kjo sipas mendimit ton, nëse nuk është pikë e rezolutës, atëherë nuk besoj që kemi bërë diçka esenciale. Rregullun nuk du me kontestu asgjë personalisht, veç një sekundë, se janë paraqitur edhe kryetarët e grupeve parlamentare të tjera. Mendoj që me qenë se ju dëshoni ta fusim në votim, ta lexoni tekstin e miratuar që e keni, edhe ta dëgjojnë deputet dhe pastaj e qes në votim. Fjalën e ka Glau Konjuf sa dhe njëra. Pas interpelancës mbajtur me 5 korrik, 2018 lidhur me pagesën e 53 milion eurove shtesë për kompaninë Betelenka, në kontratën për ndërtimin e autostradës R6 Prishtinë-Hanjelezit, grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje dhe në harmonizim të tekstit me grupin parlamentar të LDK-s, PSD-s dhe në mbështetje të nenit 65 paragrafi 1 të Kushtetutës të Kosovës dhe nenit 6 paragrafi 1 të rregullorës të Kuvendit, Kuvendi i Republikës Kosovës e nxjerr këtë rezolut pika e parë. Qeveria të anuloj vendimin 1/50 të datës 5 qershor 2018 për aprovimin e kërkesës konsorciumit Betelenka për ndarjen e mjeteve me qëllim të mbulimit të shpenzimeve për vazhdimin e ndërtimit të rrugës nacionale R6 në shumën prej 53.1 milion eurosh. Pika 2. Pas anulimit vendimit, qeveria të filloj procedurat për përcaktimin e kostos së re për zgjatjen e afatit të përfundimit të punimeve në përputhje me ligjet në fuqi dhe me kontratën. Pika e 3. Brenda 10 ditësh, qeveria, respektivisht Ministria e Infrastrukturës, të sjellë në kuvend për deputetët dosjen e plot të studimit të fizibilitetit për ndërtimin e autostradës R6, kontratën me Betelenkën, pasqyrat e pagesave nga thesari për çdo këst, letërkëmbimin, kërkesat dhe përgjigjet midis qeverisë dhe Betelenkës për borxhin e pretenduar. Pika e 4.
Qeveria të paraqes me shkrim menjëherë pas miratimit kësaj rezolute para Kuvendit Republikës Kosovës arsyet e pagesës së 53 milion eurove shtesë për këtë projekt. Pika e 5. Zyra e auditorit përgjithshëm të hartoi raport të auditit për zbatimin e kësaj kontrate dhe mbikëqyrjen e saj nga Qeveria e Republikës Kosovës, Ministria e Infrastrukturës dhe Ministria e Financave. Si dhe pika e fundit, Qeveria e Republikës Kosovës të publikojnë në faqet zyrtare pjesët e pasanksionuara të kontratës dhe dokumentet tjera të kësaj autostrade. Falenderit. Fjalën e ka kërkuar zoti Kuqi. Falenderit kryesues. Nëse grup punues për harmonizimin e mundshëm të kësaj rezolute, të jo të kësaj, po një rezolute paraprake jemi taku edhe nuk jemi dakurtu, ose kemi pas vrejtet tona që ka pas mundësin ashta mu adaptu. Tash kemi të bëjmë me një rezolutë të re, të cilën asnjëherë nuk e kemi bisedu si grup punues për harmonizim. Kjo është një rezolutë krejtësisht e re, të cilën na deri sot nuk kemi qenë të njoftum, për të parë njoftumi në këtë moment edhe në këtë seancë. Për këtë çështje ne si grup parlamentar nuk do ta përkrajmë këtë rezolutë. Pra kjo është një rezolutë e re, Liburna Aliu edhe pse tani nuk është këtu, bashkë me grupin punues, kemi punuar një kohë të saktume, kemi ardhur pothuajse para dakordimit, kjo është diçka krejtësisht e re edhe e pakuptueshme. Faleminderit. Falenderit. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka kërkuar fjalën zoti Krasniqi. Faleminderit. Nderuar kryesues, besoj se u sqarua sepse përfaqësues e dy partive opozitare mendoj që nuk ishin krejt sinqert kur thanë që është harmonizuar, është harmonizuar mes LDG-s dhe vetëvendosjes. Në tentimin që e kemi pas për me harmonizu, besoj jemi afru, por nuk kemi arrit pajtueshmëri. Konsiderojmë që ne prej kërkesave kjo për anulim, kjo është e re, kjo as që është diskutuar në asnjë prej takime ku kanë qenë përfaqësues të grupeve, kjo është një kontrabandim që e kanë bërë bashkarisht LDG me vetëvendosjen në këtë draft rezolut. Në asnjëherë s'ka qenë diskutuar në takimin e përfaqësuesve të grupeve. Dhe në ato takime ne kemi pas për afrim, po s'jemi pajtu, me qenë se konsiderohet që ne prej kërkesave mund të jetë kundërshtim me ligjet e aplikueshme në fuqi dhe kemi kërkuar që të shtohet një fjali që cila do kërkesë e kësaj rezolute të jetë në pajtim me legjislacionin në fuqi. Me qenë se përfaqësuesit e opozitës kanë refuzuar që kjo fjali të hyjë, pra që rezoluta të jetë në pajtim me legjislacionin në fuqi, ne nuk besoj që mund të votojmë diçka që mund të jetë kundërshtim me ligjet. Për këtë arsye edhe ndoshta s'na kanë ftuar me bisedu, po janë marrë vesh mes veti LDK dhe vetëvendosja, po është e drejtë e tyre. Ne nuk do ta mbështesim në këtë version si është rezoluta. Falenderit zoti Sejdeu, Dardan Sejdeu ka kërkuar fjalën. Falenderës kryesues. Mua rezoluta më është sjell sot, e kam lexuar dhe jam plotësisht dakord me përmbajtjen e rezolutës, me që mendoj që para se të shpenzohen 53 milion euro, është mirë të kuptojmë sakt e drejt se për çka janë ato 53 milion euro. Para se me kuptu se për çka po jepën 53 milion euro, normalisht duhet me ndalë çfarë do lloj pagese për cilën nuk e kemi idenë se çka është. E kam thënë edhe në seancë, po e ri përsëris. Nuk ka as një lloj kuptimit paguhet as edhe një cent pa e pa kontratën. Kontrata e rrugës Bektelenka duhet me u bë auditimi i punës apo themi kështu procesit të menaxhimit të kontratës që i bën një kompani e tretë e cila është paguhet nga buxheti i Republikës Kosovës, që është Hill International. Pa e pa këtë treshe, pa e pas qartë kontratën, raportet e Hill International, kërkesat e Bektelenkës dhe si këtu përputhen, nuk mund të flasim për as edhe një cent të parave të buxhetit të Republikës Kosovës të paguhen. Lere më të flasim për dënime të cilat nuk e kemi as idenë vetëm se çka janë. Pra, mendoj që rezoluta është edhe korekte, edhe konkrete,
edhe në fakt është një mundësi e jashtëzakonshme për qeverinë e Republikës Kosovës, njëherë për gjithmonë të jetë transparente me paranë publike. Çdo mëdyshje rreth votimit të kësaj rezolute, në fakt i bie që nuk po duam të shpalosim se ku po shpenzohen paratë e kësaj Republike. Autoudha në fjalë e ka një kontratë. Ajo kontratë i ka canene. Dënimi lidhet me mos përmbushjen e caneneve nga qeveria e Republikës Kosovës. E pa e kuptuar na cilat nene janë thyrë dhe çfarë kemi pagu, s'mund të flasim për pagesë dënimeve. Rrjedhimisht i ftoj gjithë deputetët që të përkrahin këtë rezolut dhe besoj shumë që kështu ecim përpara në mbrojtjen e interesave të buxhetit. Faleminderit. Zoti Sasha Milosavljević që ka kërkuar fjalën. Hvala predsjedavajući. Ja bih prvo na početku želeo da kažem da posle današnjeg nekorektnog prepucavanja pojedinih poslanika ove Skupštine sa Srpskom listom, mislili smo da uopšte ne glasamo za nijednu tačku dnevnog reda danas na ovoj današnjoj sednici. Međutim, još jednom ćemo pokazati našim građanima na Kosovu da smo odgovorni prema poslu koji radimo. I želim da kažem građanima da građani, vama u stvari, vama, dragi kolege, da građani Kosova znaju ko blokira procese u ovoj Skupštini. To sigurno nije Srpska lista. Srpska lista će sada nastaviti da glasa i još jednom će pokazati svima da je odgovorna prema poslu koji radi i obavlja. Hvala vam. Faleminderit. A dëshon dikush në raport me votimin, a ka dikush vrejtjet? Zoti Milajm Zeka ka kërku fjallën. Edhe prit Liburni pastaj. Faleminderit kryetar, mas pari dëshiroj më ju përgjigj listës serbe që Jo, s'ke nevoj me ju përgjigj. Shtu ka drejtu nevoj nuk jetë avokat as i joni as i listës serbe. Lutem mos na futin komplikime me listën serbe, s'kemi punë. Ata e kanë qëndrimin e vet, edhe ti s'je këtu avokati. Nuk ki nevoj se unë çdo ofër e kam, kaloj te votimi. Jemi me votim, jemi në votim këtu. Në votim, po te rezoluta po flas. Fol për rezoluta. Kryeministri veç je bo diktator brexavo diska. Po presion bo, po nuk po du konflikt. Okej. Ama unë kam mara konflikt, që më le me konflikte dyqysh. Edhe më shkojnë për shtati, këta po dojnë me lujt, për din të s'ka me lujt, edhe më po do me lujt pak me këta. Ani kalojmë të rezoluta, normal që është shumë në regull, ama po du me citu vetëm kryeministri që ka thonë lidhur me rezolutën atë ditë. Në qoftë se ne si deputet, e garantojmë qeverinë e Kosovës që nuk shkon çështja në arbitrazh dhe nuk humbim ne pare në gjykatën e arbitrazhit. Atëre kryeministri na premtoi atë ditë që ai vetë tërheq, domethënë pagesën për Bektelenkën. Prandaj vetëm në këtë pikë e kam një këshill që të jemi të kujdesshëm. E dyta, unë mendoj që ne mund ta hetojmë procesin si parlament, mund të krijojmë një grup hetues për ta hetu krejt procesin edhe kontratën edhe shkeljet edhe gjitha. Por mendoj që duhet jemi të kujdesshëm pavarësisht mbështetjes nga ana e Dardanit që me mbështet rezolutën, unë mendoj që nuk duhet sot me mbështet, mendojmë edhe pak. Faleminderit, zoti Nita e ka fjalën. Zotin kryetari i Kuvendit Kosovës, mendoj që Glau Konjuca nuk ishte i sinqert në momentin që lexoi tekstin e rezolutës, sa për informim edhe të deputetëve edhe të qytetarëve të Kosovës, pika e parë e tekstit të rezolutës, cilën e lexoi Glau, ku s'ka qenë fare e përfshirë në tekstin fillestar, për cilin kemi diskutuar, kemi debatuar, edhe kemi pas vërejtjet tona. Dhe mendoj që nuk është formë e mirë e veprimit, aq më tepër të paraqitet si një rezolute harmonizuar. Prandaj unë ftoj deputetët e Kuvendit të Kosovës që të votojnë kundër, ndër tjera, edhe për shkak të një përpjekjeje, nuk duhet shpreh mashpër, po është një përpjekje për të falsifikuar
një marrëveshje, një dakordim që faktikisht nuk ka ekzistuar fare. Faleminderit, zoti Konjufsa ka fjalën. Unë mendoj që është paftyrsi me m'akuzu për diçka që nuk e kom bo. Po ç'kjo mendoj që është hipokrizia e vërtet ose paftyrsia ose që është dush thëni. Unë nuk thash, unë në hyrje të rezolutës e lexova, ky tekst është harmonizuar me LDK-n, vetvendosja, PSD-ja. Nuk e përmenda kërkon pe juve, më falni. Do më thonë, po më veshni diçka e cila është e paqëndrueshme. Unë i përmena 3 grupe parlamentare të cilat janë pajtu. Pse? Se për ma herët kanë qenë edhe këta, po këta nuk janë pajtu. E hipokrizime është me të thonë, nuk pajtona, po pse s'm ke vetë. Ty nuk po pajtohesh. Prorësh aty ku je, edhe voto që ki mendjen. Çka që është për ty, çka që vlen. Nëse nuk pajtohesh me këtë rezolut, mund është me shpreh me vot. Po jo të mvesh diçka që nuk qëndron. Pra dhe njerë po thëmë, këtë tekst është i 3 grupeve parlamentare, jo AK-s dhe i PDK-s. Apo merë një vesh. I 3 grupeve është PSD, vetvendosje, LDK. Në këthena njerë incizimin, mundi me vrejt që akom thonë. Mirë po, pra nuk i bjem që është kontrabandim. Unë për shpjegoj, pika ma e rëndësishme është që kjo e para. Ju mundi mos më pajtu. Po ju se pas një dëgju bashmira dhe kryeministrin që ka thonë atë ditë. Pra për mes argumenteve racionale po mundona me shty edhe pak këtë rezolut. Kryeministri a ditë në foltore gjatë debatit kër e kena bo ka thonë kështu. Ka thonë, unë kryem vete si qeveri nuk muj me anullu këtë vendim. Në njërë të njanshme. Por e anulloj nëse më thot ku vendi. Nëse më thoni ju me votën e juj. Në zerën e keni njavën e kalume, Ramosh Haradinaj në foltore ka thonë qështu. Kështu që ai në një farë mënyre tha që ku vendi mundet me marë përgjithësin edhe me liru qeverin për kësaj përgjithësie. Unë jam që ku vendi me marë këtë përgjithësi. Sepse ashtu që kemi letrat mbi tavolin, në raport me Behtelenken, edhe me kompanin Hill, unë menoj që e drejta është nonën tonë, dhe ato 53 milion euro janë të parësyshme. Kështu që nëse ja japim një legitimitet edhe me votë që të në kuvend, me një shumic, atër unë mendoj që ai vendim anullohet. Edhe s'ka që ka me bo Behtelenka me na lyp paret cilat nuk i takojnë as me legj, as me kurfar dokumenti i cili ekziston në tavolin. Veç të deshta me thonë. Faleminderit, e shfrytëzova dhe replikën edhe diskutimin. Zoti Nita e ka drejtën për kundër replikë. Një minutë e ki marrem e që përshë gjafë. Shumë i respektuemi Glauk, pse e ke pas një tekst tjetër të rezolutës në fillim, dhe pse mandej e ke ndryshu komplet tekstin e rezolutës. Do me thonë, nëse ti e ke pas një tekst tjetër, e ke diskutu me neve veç e veç, edhe sot e nëzirë një tekst tjetër, kjo është përpjekje për kontrabandim, jo përpjekje për sinceritet. Faleminderit, fjallën e ka kryetari i grupit parlamentar të PDK zoti Krasniqi. Të kërësus në atash ka orëtkua me hi në votim, po njëftoj Glaukën, le të lexon transkriptin, dhe nëse del që i ka përmen që është harmonizu veç me LDK-n edhe me PSD-n, kër e ka marrë fjallën, atëherë ne i kërkojmë falje, por nëse i del që ka thonë veç jemi harmonizu dhe se ka saksu që ka pas fjallën për opozitën, atëherë këtë duhet me kërku falje. Kër i keni pyet ju, si kryesus, me saksu tek herën e dytë, me kënë jeni harmonizu, atëherë normalisht mujti me shmang e përmeni LDK-n. Po e vërteta është që as Armendi, as Glaukën, fjallën e tyre në të parë, nuk e specifikun veç tanë jemi harmonizu. Po tashti kjo është e te kalushme, u sqaru. Harmonizim s'ka, është rezolute LDK-s vetvendosjes dhe mbështetje në PSD-s. Unë besoj që duhet me hedhë në votim, edhe kush dënë e thët fjallën e vetë për mes votës. Faleminderit, 2 replika i kem Glauk, shtype për burë. Shtype atë sustën. Replik ka Glauku edhe Armen Zemaj. Po më pëlqen basti i Memlit, e pranoj,
Bastin e Memlit, nëse nuk e kom thonë herën e parë, që është teksti LDK-s, PSD-s dhe vetëvendosjes, unë jap dorëheqje këtu, e pranoj Bastin e tij. Faleminderit, zoti Zemaj. Faleminderit. Ka dole. Zoti Zemaj po të ecin minutat ata. Memli apo ngon Memli se ai na kërkoi përgjegjësi. Memli Krasniqi, veç një minutë. Në fjalën time shumë shkurt isha, edhe në bazë të asaj të cilës duke e ditur edhe problemin paraprak, e cila nuk është harmonizuar nga i grup punus, edhe unë e paraqita shumë qartë. Bile harrova PSD-n, thash LDK dhe vetëvendosje përmes deputetit Libor Naleun, i cili ka qenë obliguar që ta paraqes rezolutën e plotë. Kështu ishte fjala ime, por është mirë që t'jeni të vëmendshëm sa herë po përsëritim këtë dhe ndëgjoni, se po krijoni edhe situatat e palakmueshme. Zoti Sejdeu ka fjalën. Dardan Sejdeu. Faleminderit kryesues. Teksti është jashtëzakonisht i shkurt, është i qartë. Mua më është sjell, e kam lexuar për 5 minuta, ka të bëjë me transparencë, ka të bëjë me përgjegjësi mbi paranë publike, ka të bëjë me hapje të informacionit për publikun dhe në fund fare nuk po shoh asnjë problem në asnjërin prej këtyre pikave të kësaj rezolute. Nëse ka grup parlamentar i cili nuk ka mri me lexu, mundet Glauku hiç dyshoj me lexu edhe një herë. Edhe besoj që nëse e gjeni një fjalë aty e cila është në kundërshti me ndonjë prej parimeve themeltare të shpenzimit të paras publike dhe dijes për paranë publike, atëherë në rregull, por nuk ka. Thjesht jeni të bëhet debat për diçka e cila besoj unë thellësisht duhet më në fund të sqarohet duke e nal pagesën e duke e hap kontratën. Kaq. Faleminderit. Atëherë tjerë të paraqitur për diskutim nuk ka, unë du ta qesh në votim. Zoti Qoqa e doni me votua me fol. Dhe presim zotin Qoqa. Lus Lusë regjin dhe deputetet përgatiten për votim, votojmë tash. Në salën 89 deputet. Kanë votuar 85 deputet, 37 vota janë për, 47 vota janë kundër, 1 abstenim. Konstatoj që Kuvendi nuk e miratoi rezolutën e propozuar nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje dhe i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pika e 21 është shqyrtimi i kërkesave të Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me shpenzimet për lobim nga ana e Presidentit dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës për miratimin e buxhetit dhe për zgjatjen e mandatit afatit të këtij komisioni. Komisioni Hetimor. Dardana po atë diçka? A për këtë e ki? Komisioni Hetimor Parlamentari formuar nga Kuvendi me 1 qershor 2018 në lidhje me shpenzimet për lobim nga ana e Presidencës dhe Qeverisë Republikës së Kosovës ka kërkuar miratimin e buxhetit të këtij komisioni për realizimin e mandatit të tij, si dhe për zgjatjen e mandatit afatit të këtij komisioni nga 1 muaj në 6 muaj. Kryesia Kuvendit mbledhjen e mbajtur me 22 qershor 2018 ka ngarkuar Komisionin për Buxhet dhe Financa që ta shqyrtoj kërkesën e Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me miratimin e buxhetit të këtij komisioni.
Komisioni për Buxhet dhe Financa në mbledhjen e mbajtur me 4 korrekt 2018 ka vlerësuar se buxheti për Komisionin Hetimor do të shqyrtohet nëse Kuvendi vendos për zgjatje të mandatit. Ftoj kryesuesin e Komisionit Parlamentar zotin Dardan Sejdiut që të paraqesë dhe arsyetoj kërkesën. Zoti Dardan e ki fjalën. Ju falimderit shumë kryesues. Kërkesën këtë kërkesë në emër të propozuesit për Komision Hetimor duhet ta bëj zoti Abdigjiku, i cili fatkeqësisht nuk ka këtu, por ndoshta mund ta bëj dikush nga LDK-ja e cila ka qenë propozuese e këtij komisioni hetimor, pra ju takon propozuesit që të bëj arsyetimin për kërkesën në fjalë. Nëse dikush nga kolegët e LDK-s mund të vazhdoj me arsyetimin, nëse jo, atëherë mund ta bëj edhe unë. Apo? Ju faleminderit. Atëherë, i nderuar kryetar, komisioni në fjalë është mbledh tashmë 2 herë, është formalizu, por duke e pas parasysh mandatin i cili na është dhënë prej që të trajtohet temat që ndërlidhen me lobim prej vitit 2010 deri në vitin 2018, na duhet edhe më shumë kohë për të trajtuar temën, por gjithashtu edhe në aspektin e buxhetit, në mënyrë që të sigurohemi që të bëjmë punën në mënyrë të duhur. Këtë kërkesë kemi paraqit në afat kohor në kryesit kuvendit, jemi në kuadër të procedurave dhe rregullave ligjore dhe do isha mirë njohës si kryetari i këtij komisioni nëse seanca plenare na përkrah në kërkesën në fjalë. Ju falemnderes. Faleminderit. Atëherë grupet parlamentare kanë drejt të deklarohen. Zoti Memli Armend Zemaj, pra masi u paraqitet tash me vonesë. Zoti Armend Zemaj ka fjalën. Faleminderit kryesues, po pajtohemi me zgjatjen e afateve, e potencoj arsyeshmëritë cilat janë dhe cilat duhet që të përfundojnë me këto procedura, kështu që do të ishte në rregull që të jetë konform ligjit për hetim parlamentar dhe mos të jetë mandati i kufizuar, por të jetë mandati i kërkuar, ashtu siç e parashë dhe ligji prej 6 muaj. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Memli Krasniqi ka fjalën. Faleminderit nderuar kryesues, ne edhe në mbledhjet kryesisë parimisht s'kemi pas kundërshtime për këtë çështje, por besoj që është shumë e nevojshme që deputetët ta dinë për çka po votojmë, sepse as propozuesi i komisionit hetimor, besa as në dokumentet që i kanë shku kryesisë që na kanë ardhur këtu në seancë, ne nuk e dim sa mjete, sa buxhet, sa parë po i lypin. Sa kohë po i lypin edhe sa parë po i lypin për këtë komision hetimor. Marrëmendja që është minimumi korrekcisë që deputet me ditë, apo flasim për 10.000 euro, apo për 100.000 euro, apo për 1 milion euro, apo sa mjete po i lyp ky komision hetimor. Dhe janë mjetet Kuvendit Kosovës, duhet me ditë planifiku mision, unë besoj që duhet me ditë ku i marrim. Për mbi gjitha, para se të votojmë, kërkoj që të sqarohet për sa saktësisht, për çfarë shume po bëhet fjalë, edhe saktësisht për sa javë ose muaj po bëhet fjalë mos gjatë mandati dhe s'kemi kur gjë kundër, por jo para se me saktu këto dy çështje që janë thelbi kërkesës. Faleminderit. Faleminderit, zoti Konjufsa ka fjalën. Po, grupi parlamentar i vetëvendosjes pajtohet me këtë propozim të cilin e shpjegoi zoti Sejdiu dhe i cili ka të bëjë me këtë komisionin hetimor parlamentar lidhje me se si po i shpenzon domethënë parat publike presidenca e Republikës Kosovës. Kështu që ne mendojmë që është kërkesë e drejtë, është e nevojshme, kurse sa i përket këtyre specifikimeve teknike se cilat do të jenë shumat e kështu me radhën mendoj që mund të përcaktohet gjatë diskutimeve të më të tjeshme, më të hollësishme, por me rëndësi është ky vendimi i parë që të kaloj kjo kërkesë. Faleminderit, zoti Nita i emër grupit parlamentar të AK-s. Mendoj që kërkesa për zgjatje është e saktësuar, kërkohet që komisionit të zgjatet afati punës në 6 muaj. Për pjesën tjetër që përmendi kolegu Krasniqi për detajet, për shumën, ndoshta propozuesi është mirë që të na jap një ide, por në parim grupi parlamentar i AK-s është dakord që të mbështetet një iniciativë e tillë, natyrisht me sqarimet, me shpjegimet e kërkuara për shumën e mjeteve që do të duhej të konsideroheshin për punën e këtij komisioni.
Anë replik, zoti Krasniqi. Po e shfrytëzoj drejtën replikës me qenë se më përmenda emri, çështja është shumë e thjeshtë. Nëse pika e randi ditës është kërkesa e komisionit për miratimin e buxhetit. Miratimin e buxhetit. Ne s'mundem me miratu buxhet pa e ditë sa. Kjo i bën sikur me sjell buxhetin e Republikës Kosovës, me dhonë pika e miratimit buxhetit për vitin 2019, pe miratojmë barem e let vendos Ministria e Financave edhe qeveria so bori i vyn. Edhe çush don me nda. S'ka, domethën asnjë logjik me qit në votim pa e ditë saktësisht sa mjetet paros publike po kërkohen për me u shpenzu për këtë aktivitet dhe s'kemi asgjë kundër, por jo pa e saktësu decidivisht për çfarë shumë po bëhet fjalë. Faleminderit, zoti Zafir Berisha, në emër të grupit parlamentar Nisma. Faleminderit kryesues, si antar i këtij komisioni nga Nisma, përsa unë e di, ka pas një unitet gjitha subjekteve politike në këto kërkesa. Tash zoti Krasniqi nga PDK-ja s'është antar në atë komision edhe me gjasë, domethënë ka një shkarje nga ajo që ka qenë në uniteti yni, por sido që të jetë, unë menoj se nuk flitet për ndonjë shumë të madhe, që këtu po tentohet mu të rëndit opinioni se sa pare të harxojmë. Unë mundi me thonën se fjala është për shuma simbolike, jo për funksionimin e vetë komisionit, sa për ndonjë lëvizje të caktuar edhe të ndonjë dëshmitari që mund të vjen ose në Kosovë ose dikush nga ne të shkon për me i vërtetuar disa nga dhonat që tashmë komisioni i ka drejtuar dy kërkesa në adresë të presidencës dhe të Ministrisë Punëve të Jashtme. Unë mendoj se shuma nuk ka nevojë mu përcaktu, përpos që mundet me u thonë se mund të jetë pjesë e nga shpenzimet dhe mallat në kuadër të buxhetit që ka kuvendi. Nuk, edhe kolegë në ndihmojnë, nuk besoj se flitet për ndonjë shumë marramensë që ne tash thjesht duhet me ndërhy përmes ministrisë apo me ndryshu linja buxhetore. Faleminderit. Ne po diskutojmë dhe mund diskutojmë shumë gjatë. Por ne duhet me votu njerë me zgjat mandatin komisionit dhe në qovë se ne votojmë për me zgjat mandatin e komisionit, atëherë komisioni ka drejt të bëj kërkes për ato financimin e komisionit në mënyrë të detajuar, edhe pastaj të shqyrtohet në komision për buxhet dhe në ata votojmë ose jo. Se po dojmë i votu dy çështje për një herë. Dardan, veç edhe Nasirit, kush e ka kërkuar Mirë, replik, zoti Memli Krasniqi. Faleminderit, po me qenë se më përmendi edhe zoti Berisha, unë nuk jam antar i komisionit, po i kam dy antar të grupit tim parlamentar në atë komision dhe i kom pyet decisivisht, tre në fakt, dhe i kom pyet decisivisht për çfarë shumë bëhet fjalë. Domethënë as ju në komision s'keni vendosur për çfarë shumë bëhet fjalë. Nëse është shumë modeste, unë po pyes sa, a janë 100 euro, a janë 100.000 euro, a janë 5.000 euro. Jo e keni drejtën me qenë se keni kërkuar si komision, seanca me miratu buxhetin. Kërkesa shkruan decisivisht për miratimin e buxhetit. Nëse doni me miratu buxhet, nuk mundet me miratu në men. Duhet me thonë 50.000 euro, 5.000 euro, 20.000 euro, sa euro po doni me harxhu, si mas planifikimit juj, dhe tek e fundit, kërkoni një shumë caktume, dhe nëse nuk shpenzohen, ju nuk keni nevojë me shpenzuj, ktheni prapë në buxhetin e kuvendit, ose mund ta votojmë vetëm zgjatjen e mandatit. Dhe pastaj komisioni, konform rregullave të brendshme të kuvendit, sipas nevojës bën kërkesa në administratën e kuvendit për me i shpenzu mjetet. Edhe për ato biletat e udhëtimit që po i përmendit që mund të shkoni jashtë dikush ose që mund t'ju vjen dikush nga jashtë, edhe për gjëra tjera. Mos ta devijoj askush këtë çështje. Nuk është kontestimi i mjeteve. Pyetja është sa. Sepse s'mundet logjikisht, po habitna nëse dikush kërkon me votu miratim buxhetit pa e ditë sa buxheti. Hajde po e votojmë pra veç zgjatjen e mandatit.
pa e përmend buxhetin, edhe ju shfrytëzoni procedurat ligjore për buxhet përmes kuvendit. Por nëse doni me miratu seanca buxhetin, që t'janë një shumë, ja u votojmë, nëse se harxhoni i ktheni. Nëse ju vijnë parë më shumë, vini prapë seancë, ja miratojmë prapë. Me rëndësi ju me kry punën mirë, me bo hetimet ashtu qysh duhet, edhe me nxjerrë rezultate që kanë minimu këtij vendi edhe shtorëve të Republikës Kosovës. Kundër replikë, Zafiri. Po, për të dhe ty temë. Zoti Krasniqi, për kuptoj që jetë e lypë qime në vezë, se ju që si keni pyet antarët e komisionit, po ju s'pedini edhe sa antarë ka PDK-ja në atë komision, kështu që çështja e zgjatjes mandatit ka qenë me më rëndësi sa e kuptoj unë, janë një pjesë e antarëve të komisionit, sepse për shuma, për domthonë pozicione buxhetore s'është diskutuar sepse thjesht mendojmë se mund të shpenzohen sa një ekskursion që bonën ekipi kryetarit kuvendit për lobim në Bruksel apo në Paris. Nuk ka ndonjë shumë e madhe që ne tash thjesht me u marrën me up kohë për këtë çështje. Bërthoma është e kërkesës së komisionit hetimor që mu shty mandati me pas kohë, domethënë për me trajtue një lëndë bukur voluminoze për cilën dyshohet. Faleminderit. Faleminderit. Dardan se ideu e ka kërku fjallën si e di që tash. Ju faleminderit shumë kryesues. Emnin. Ti nësere ki, unë e di që ima specialisti për qatë punë, po Dardonin njerës ja kanë përmen emnin që 10 herës që dhash fjallën. Ju faleminderit shumë kryesues. Një komision në kuvend e ka një buxhet të përcaktuar me rregullore. Dhe ky kuvend i përcaktuar, ky komision i përcaktuar, komisioni i kuvendit me rregullore ka të përcaktuar një buxhet vjetor prej 5.000 eurove. Nëse mandati nga kuvendi zgjatet për një vjet, është e qartë sa duhet jetë buxheti. Nëse mandati zgjatet për 6 muaj, siç ka kërkuar ky komision, është e qartë sa duhet jetë buxheti. Unë, po memli, nëse i pjeston një vjet, i ki 5.000 euro, memli, menoj që matematikën e din, nuk i nevojë me na kallëzu ketëve, se besoj që din me pjestu 500 me 2, qatë që je i meqëm bile. Për në anën tjetër, është tepër me rëndësi që mos përdorim kësi situata për të kriju një farë diskutimit pa qenë. Ka qenë kërkesë jashtëzakonisht e sinqertë, jashtëzakonisht konsensuale, që të vim këtu për një mandat 6 mujor shtesë, në mënyrë që të bëjmë një punë. Për një mandat 6 mujor shtesë, buxheti para definohet nga një rregullore e kuvendit e cila thot komisioni ka buxhet për një vjet 5.000, për 6 muaj 2.500. Pra, na mund të bëjmë diskutime, por realiteti është ky. Nëse kuvendin e shndrojmë në kësi lloj diskutimesh, për besë atëre kjo vetë se na shtjen në situatë ku lafi në bën e nuk miremi me punë e me procedura rregulla të parapërcaktuara. Po mendoj që është edhe korekte, edhe e sinqertë që gjithë antarët e komisionit kemi qenë të qartë. 6 muaj mandat shtesë dhe buxhet për këtë 6 muaj. Kaq. Faleminderit, replik Memli. Ardan, faleminderit që ma përmene emnin. Edhe nuk jom të lyp qime më vo, për nashta kime jom të lyp më vo. Po edhe ju jeni të lyp këtë gjash shumë kime më vo. Apo vjen marrë me thonë 2.500 euro? Pse matematikën e dim, edhe me numra matematik. Qka është problemi pse së thoni pëjdojmë 2.500 euro? Nuk janë shumë. Unë menova edhe ma shumë që duhet mi odhonë. Unë menoj që duhet mi odhonë krejt buxhetin e një viti, 5.000. Se nësë ju bjenë me uthuja zhvenit nuk ju dalin, se një komision shumë i madhë. Edhe nëse keni me prumë i safir për jashtë, dëshmitar, apet ju vjen mjetë, si ju dalin 2.500. Po deri që tash i vetë me je Dardan që ta me formula matematikore qërse i bjenë që kaqë. Sështë kur gjo me dhoni ndohën 2.500 euro, i vazhdojt mandatit 6 muj. Edhe me lyp ma shumë, prap nuk është problem. Kerejt shka kërkum, na, nuk është me zgat ka shumë debatin, sepse mund të më thonë që kjo përgjigje me njerë. Me thonë 2.500 euro janë, kërkes për këtë komision, 6 muja fati, edhe për votojmë. Kerejt votat i kemi unifikume me votu. Po pse kjo hezitim burë me thonë 2.500 euro? Kur gjës është? E për mene, po vjen mirë. Nëse ka konsenzus që me qenë pjesë e vendimarrjes 2.500 euro për këtë komision, atëherë jemi në rregull.
Faleminderit. Faleminderit, kundër replik Dardani. Ju falemderës kryesues, memli në fakt nuk pija pra në kërkujt për replikave në çdo fjalë që po folet në kuvent, e për që ato të tra me prit pak ma shumë, me pas lexu rregullorin e kishë kuptuar që kur kërkohet për 6 muaj është 2500, kur kërkohet për 1 vjet o 5000, rregullore është për keqardhje me pa një deputet sa mandate, është për keqardhje me pa një ministër i cili e ka këtë farlloj diskutimi. Unë po e tham thjesht, kemi konsenzus në komision, zgjatna në mandatin edhe për 6 muaj, kjo para definohet edhe ecim tutje. Kaq. Faleminderit, fjalën e ka zoti Naser Osmani. Faleminderit, mirë që merr dikur fjala për mu sqaru, po si po duket këta dhanë disa alternativa, po do me bërë sipas rregullores. Rregulla thot kështu: Kryesia e Kuvendit i drejtohet Komisionit për Buxhet dhe Financa për nevojat e shpenzimit të komisionit i cili është ngrit në Kuvend për çështje hetimore. Komisioni për Buxhet dhe Financa për çështjet e komisionit hetues ndan në nivelin e 4 komisioneve të përhershme që ka një buxhet deri në 10.000 euro. Komisioni ndan deri në 10.000 euro. Mbi këtë shumë, komisioni për herë dytë, sipas kërkesës së Kuvendit, ndan mjetët sipas nevojës nëse duhet. Përndryshe, ky është limiti të cilin mundet me pas në disponim komisioni hetues. Faleminderit, është saktë ajo që tha Naseri. Radha është e zotit Hajdarbeqa. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit, nderuar ministra, deputet, nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Flasi antari komisionit, si përfaqësuesi Partisë Demokratike në atë komision, ne kena marrë gjithsej 2 mbledhje. Mbledhja parë ka qenë një mbledhje formale konstituive, mbledhjen e dytë e kembe aprovu planin e veprimit, por në atë ditë nesrit vetëm përfundojke mandati i komisionit tonë, sepse ishte 30 ditë mandati. Është e vërtet që në komision, edhe pse kem pas debate ndryshme, pse ne jemi komision hetimor për me këshyrë si janë shku shpenzimet për lobim, kem pas një konsensus, po o dash të ceket shuma. Ato ka marrë përgjithësi kryetari dhe nën kryetari komisionit ta caktoj shumën, sepse duhet ceket shuma, mendoj o dash tjetë 2 pika. Pika por renditjes zotja mandatit, pika 2 buxheti. Faleminderit, zoti Nita e ka fjalën. Zoti kryesues, kam një propozim konkret. Le të votojmë për zgjatjen e mandatit komisionit, sepse komisioni edhe ashtu s'ka mandat me punu ma. Dhe në seancën tjetër, propozuesi ta sjell specifikimin e mjeteve buxhetore dhe ta votojmë seancën tjetër. Do të thonë, votojmë sot për zgjatjen e mandatit, ndërkaq pjesën financiare herën tjetër. Faleminderit, zoti Milajm Zeka e ka fjalën. Faleminderit kryesues, veç me mlet deshta me thonë që edhe zofa me që, edhe ti me kë mire pat, kështu që nuk ke kërkesa zofe se ke që me mle. Faleminderit, zoti Lushtaku. Faleminderit. Edhe nëse antari i komisionit hetimor, realisht ne kemi aprovu kërkesën për shtyrje të afatit, edhe jam i pajtimit që kjo çështje të diskutohet në
komision tutje për buxhet, çështën për komision për buxhet financave, ndërsa nëse të përojnë, që shu thanë nga të tjerët parat nga komision, nga buxheti për këtë çështje, atëherë besoj që propozimi më adekuat është që këtu parat i shfrytëzojmë për LB për Kosovën. Faleminderit. Faleminderit, zoti Berisha. Faleminderit kryesues, unë edhe një herë kërkoj falje për këtë ndërhyrje, po me gjë këtu po ka të interesuar me zgat këtë çështje, unë po mendoj se kërkesa për 6 muaj dhe shpjegimi që e bëri deputeti Nasir Osmani, tashmë çdo gjë është e qartë se çka ne duhet të votojmë. Prandaj duhet të nisem nga ajo kërkesë jona për me zgjat mandatin dhe shpjegimin që e boni Nasirin në përputhje domethënë me rregullat e funksionimit për komisionet edhe për komisionet e timore. Faleminderit. Faleminderit, atëherë ne po e hudhim në votim çështjen e afatit që me ligj është 6 muaj duke llogarit nga dita që është themelu komisioni. Lus regjin dhe deputetët përgatiten për votim, votojmë tash. Faleminderit, kanë votuar 72 deputet, 69 janë për, 1 kundër, 2 abstenime. Kërkojnë nga komisioni, respektivisht kryetari i komisionit, që ta bëj shkresën, kërkesën respektivisht për nevojat që i ka kryesisë e kuvendit. Faleminderit. Konstatoj që kuvendi miratoi zgjatjen respektivisht zgjatjen e mandatit prej 6 muaj të Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me shpenzimet për lobim nga ana e Presidencës dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës nga dita e themelimit e tij, respektivisht çështja e shpenzimeve nuk është miratuar dhe s'ka nevojë të miratohet në kuvend, shpenzimet i miraton kryesia sipas kërkesës së komisionit. Pika 22 është formimi i komisionit ad hoc për zgjedhjen e kandidatëve për anëtarët e bordit radio-televizionit të Kosovës. Radio-televizioni i Kosovës ka informuar kuvendin për nominimin e kandidatëve për 3 anëtarë nga komuniteti shqiptar në bordin e RTK-s. Kuvendi duhet të themelojë një komision ad hoc për shqyrtimin e aplikacioneve dhe intervistimin e kandidatëve të nominuar. Grupet parlamentare i propozojnë deputetët për kryetar, zëvendëskryetar dhe anëtar të komisionit ad hoc. Ftoj kryetarët e përfaqësuesit e grupeve parlamentare që t'i propozojnë deputetët për formimin e këtij komisioni. Ftoj kryetarin e grupit parlamentar të LDK-s që të propozojë 2 deputet për anëtarët e komisionit. Fjalën e ka zoti Zemaj. Valentina Bunjaku Regjepi dhe Armen Zemaj. Faleminderit. Grupi parlamentar i PDK-s ka propozuar Gjevahiri Izmakun dhe Luleta Veselaj Gutaj, Izmaku kryetare, Zonja Gutaj anëtare. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje i ka 2 të propozuar, në qoftë se s'ka ndonjë ndryshim, se po më duket Glauku ka një ndryshim. Zoti Konjuf, sa keni fjalën? Jo, në fakt lajmërova që kam diçka procedurale u desh përpara se me fol grupet parlamentare, kam vetëm të ju informoj se kam një konflikt interesit me këtë pikë. Dhe veç deshna me lajmëru seancën që në çdo fazë të këtij procesi, duke filluar prej propozimeve, as në diskutime, as në votim, nuk do doj që të merrja pjesë në këtë seancë, prandaj më do të talshoj edhe fizikisht. Faleminderit. Çfarë konflikti interesi ki o burr? Atëherë
Grupi parlamentar I Lëvizjes Vendosje ka propozuar Valon Ramadanin, zëvendëskryetari I parë, dhe Adem Mikullovcin antar. Ftoj kryetarin E grupit parlamentar të PSD-s që të propozon një deputet për antar të komisionit. Zoti Sejdiu. Faleminderit kryesues, nga grupi parlamentar I Partisë Socialdemokrate Frashët Krasniqi. Ju faleminderit. Faleminderit. Ftoj grupin parlamentar të AK-s që të propozojë një deputet për antar të komisionit. Zoti Isufi. Rasim Selmanaj. Faleminderit. Ftoj kryetarin E grupit parlamentar të listës sërbe që ta propozojë një deputet për zëvendëskyetar të dytë, zoti Sasha Milosavljević, që keni fjalën. Hvala predsjedavajući. Poslanička grupa Srpska lista za ovu ad hoc komisiju predlaže kao člana Jelenu Bontić. Faleminderit. Ftoj grupin parlamentar Nisma që të propozojë një deputet për antar të komisionit. Zoti Shala ka fjalën. Regjia, zoti Shala fjalën. Nisma Socialdemokratë propozon Milajem Zekën tjetë antar. Faleminderit. Ftoj grupin parlamentar 6 plus që ta propozon një deputet për antar të komisionit. Zoti Fikrim Damka ka fjalën. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Alt artı parlamenter grubu Albert Kinoli önermektedir. Faleminderit. Atëherë po futemi në votim. A ka dikush jashtë sallë që duhet të votoj? Kemi 73 deputet. Plus regjinë dhe deputetet përgatiten për votim, votojmë tash. Faleminderit, kanë votuar 67 deputet, për janë 65, kundër 2. Konstatoj që Kuvendi I emëroi antarët e komisionit ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për 3 antarë të bordit të radio-televizionit të Kosovës nga komuniteti shqiptar. Ngarkohet komisioni ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për 3 antarë të bordit të televizionit të Kosovës nga komuniteti shqiptar që të veprojnë në përputhje me nenin 26 të ligjit për radio-televizionin e Kosovës dhe Kuvendi paraqesit raportin me rekomandime. Atëherë kemi një propozim të grupit parlamentar të AK-s për zëvendësimin e antarëve të komisioneve parlamentare. Grupi parlamentar I AK-s ka propozuar zëvendësimin e antarëve të komisionit parlamentar si në vijim. Deputeti Muharrem Nitaj propozohet kryetar për komisionin për bujqësi, pylltari, zhvillim rural, mjedis e planifikim hapësinor në vend të deputetit Daud Haradinaj. Deputeti Daud Haradinaj propozohet antari Komisionit për Punë të Brendshme, Siguri dhe Mbikëqyrje e Forcës së Sigurisë së Kosovës në vend të deputetit Muharrem Nitaj. Deputeti Muharrem Nitaj propozohet antari Komisionit për Zhvillim Ekonomik e Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal në vend të deputetit Gani Dreshaj. Të nderuar kolegë dhe zonja deputete, kërkojnë nga ju që me ngritje dorë formale të miratojmë këtë. Është qëndrimi tyne, kanë drejt. Konstatoj që u miratu ndrimi I deputetëve. Kemi edhe pikën e 24, zgjedhja një antarit të Komisionit të pavarur për media. Komisioni ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të Komisionit të pavarur të mediave ka shqyrtuar nominimet e kandidatëve dhe Kuvendi ka rekomanduar emërimin e një antarit të Komisionit të pavarur të mediave nga 2 kandidatë propozuar. Ftoj Komisionin ad hoc zotin Imet Rahmani që ta paraqes dhe arshyetoj raportin. Imeti s'është.
Atëherë fjalën e ka zoti Rasim Selmonaj. Zoti Selmonaj e keni fjalën. Faleminderit. Komisioni ad hoc për përzgjedhjen e anëtarëve të Komisionit të Pavarur për Media në bazë të neneve 67 dhe 71 të rregullorës së Kuvendit, neni 10.1, 10.5 dhe 11 ligjit në mbledhjen e mbajtur me 25 qershor 2018 pas shqyrtimit të biografive dhe intervistimit të kandidatëve të nominuar për anëtarët e Komisionit të Pavarur për Media, vendosi që Kuvendit ja paraqet këtë rekomandim. I rekomandohet Kuvendit të Republikës së Kosovës të bëj emërimin e një anëtari të Komisionit të Pavarur për Media me votim të fshehtë. 2. Për një anëtar të Komisionit të Pavarur për Media nga radhët e komuniteteve të tjera propozohen kandidatët si në vijim: Azra Desiç dhe Fatih Basha. Kuvendi bën përzgjedhjen e një anëtari të Komisionit të Pavarur për Media nga dy të propozuar. Anëtari i Komisionit të Pavarur për Media emërohet me mandat 3 vjeçar. Faleminderit. Faleminderit. Ju e dini që Kuvendi duhet të zgjedh me votim të fshehtë. Për votimin e fshehtë krijohet komisioni votues në përbërjen nga një deputet për secilit grup parlamentar. Grupi parlamentar i LDK-s kënd e ka për anëtarët komisionit. Zoti Zema e ka fjalën. Dhe propozojmë deputetin Fidan Rakaleu. Faleminderit. Grupi parlamentari i PDK-s. Zoti Resica. Parlamentari i PDK-s e propozon zotin Hajdar Beqa për kryetar të komisionit. Faleminderit. Grupi parlamentari i Lëvizjes Vetëvendosje. Zoti Liburna Aliu e ka fjalën. Fitore Pacollin. Fitore Pacollin. Faleminderit. Grupi parlamentari i PSD-s, zoti Topalli. Unë e propozoj Faton Topallin. Faleminderit. Lëvizja Vetëvendosje ka kërkon. Kurja? Grupi parlamentari AK-s, zoti Sufi. Zotin Rasim Selmanaj. Faleminderit. Srpska lista, lista srbe, Sasha. Sasha. Hvala predsjedavajući, mi predlažemo za člana ove komisije Adema Hoxhu. Grupi parlamentar Nisma, zoti Berisha. Ne në emër të Nismës propozojmë vetëm Berishën. Faleminderit. Grupi parlamentar 6+. Zoti Danush. Danush Ademi, ku është? Parlamentar 6+ propozon Albert Kinolin. Faleminderit. E miratojmë edhe këtë komision. Konstatoj që Kuvendi emëroi anëtarët e komisionit votues për zgjedhjen e një anëtari të Komisionit të Pavarur të Mediave. Kërkoj nga komisioni votues që të fillojë me procedimin e votimit, ndërsa deputetët të ftohen të votojnë sipas listës. Ju los komisionit, anëtarët e komisionit të zënë vendet e tyre me qëllim që të fillojmë me votimin. Shkobra kanë.
Ju lus që antarët e komisionit t'i zënë vendet e tyre që të fillojë me votimin. Pesi u komision. Po. Vish nëse s'dojnë. Disa për të qesë të shqytu. Sa për djenin tonë, tash masanej, masit kryet kjo që do i kene, tash sa unë zare, kjo ke vjetra. Po. Së ma e së alja që shto, më dhe. Qëla? Që shto, disa të kryet që kjo, më dhe. Që shto që? Që është, alja që nuk. Hajdara, jemi gati. Atëherë po fillojmë. Avdel Salihu, Adem Hoxha, Adem Mikulovci, Ahmet Isufi, Aida Dërguti, Albert Kinolli, Albin Kurti, Albulena Balaj Halimaj, Albulena Haxhiu, Ali Lajqi, Andin Hoti, Anton Qumi, Arbana Brashi, Arben Gashi, Arbe Rexhaj, Albriena Gavci, Armen Zemaj, Abdullah Hoti, Bahrim Shaboni, Bek Berisha, Bekim Haxhiu, Besa Baftiu, Besa Gaxheri, Bilal Sherifi, Blerim Kuqi, Bleta Deliu, Danush Ademi, Dardan Mulliqaj, Dardan Sejdiu, Daud Haradinaj.
Si që dini që me njerë mas kësaj filloj me seancën e re të kuvendit Kosovës, prandaj ju kisha lutë që ta keni parasysh. Donika Kadaj Bujupi, Doruntin Maloku, Kastrati, Drita Milaku, Driton Qaushi, Driton Selmanaj, Duda Balje, Dugajin Gorani, Elmire Qica, Emilia Regjepi, Enver Hoti, Temarifi, Evgjeni Thaci, Dragusha, Fadil Beka, Fatmir Gjelili, Fatmire Kolçaku, Faton Topalli, Fidan Rekhaliu. Fikrim Damka, Fisnik Ismaili, Fitore Pacolli, Flora Brovina, Frasher Krasnishi, Gani Dresha, Ganimete Musliu, Glau Konjufca, Hajdar Beqa, Haji Avdyli, Haji Shala, Hikmete Bajrami, Igor Simic, Ilir Deda, Imet Rahmoni, Islam Pacolli, Ismail Kurteshi. Ismet Beqir, Jasmina Zhivkovic, Jelena Bontic, Kadri Veseli, Korab Sejdiu, Kujtim Shala, Labinot Tahiri, Libur Naliu, Lirie Kajtazi, Luleta Veselaj, Lumir Abdigjiku, Lutfi Zharku, Memli Krasnici, Mergim Lushtaku, Mejide Mjaku, Milaim Zeka, Miljana Nikolic. Mimoza Kusari, Lila, Mirjeta Kaludra, Mufera Sërbica Shinik, Muarrem Nitaj, Najt Hasani, Naser Osmani, Naser Ugova, Nezir Qoqaj,
Ramiz Kelmendi, Rasim Selmona, Recep Selimi, Safeta Adërgjona, Sala Berisha Shala, Sali Saliu, Sali Zyba, Sami Kurteshi, Saronda Bugerci. Sasha Milosavljević, Shemsis Sylla, Shkumbin Demalia, Shqipe Pantina, Slav Hosimić, Slobodan Petrović, Srđan Mitrović, Teuta Haxhiu, Teuta Rugova, Time Kadrijaj, Valentina Bunjohu, Rezepi, Valon Ramadani, Verica Qiranić, Veton Berisha, Visar Ymeri, Vjosa Osmani, Gjavit Haliti, Gjelal Sfeslia, Gjevahiri Izmoku, Zafir Berisha, Zenun Pajaziti, Zoran Miosilović. Gin.
fillojmë me numërimin e flet votimeve për zgjedhjen e një anëtari të Komisionit të Pavarur të Mediave nga radhat e komuniteteve. Azra Desic. Azra Desic. Fati Basha. Fati Basha. E pavlefshme. E pavlefshme. Azra Desic. E pavlefshme. E pavlefshme. Fati Basha. Azra Desic. E pavlefshme. Azra Desic. E pavlefshme. Po ashtu e pavlefshme. Azra Desic. Azra Desic. Fati Basha. Fati Basha. E pavlefshme. E pavlefshme. Fati Basha. Fati Basha. Fati Basha. E pavlefshme. Azra Desic. Fati Basha. Azra Desic. E pavlefshme. Po ashtu e pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. Fati Basha. E pavlefshme. Azra Desic. Azra Desic. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. Azra Desic. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. Azra Desic. Azra Desic. Fati Basha. Azra Desic. E pavlefshme. E pavlefshme. Po ashtu e pavlefshme. E pavlefshme. Azra Desic. E pavlefshme. E pavlefshme. Fati Basha. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. Fati Basha. Azra Desic. Fati Basha. E pavlefshme. Azra Desic. Fati Basha. E pavlefshme. Fati Basha. E pavlefshme. Azra Desic. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. E pavlefshme. Dhe flet votimi I fundit e pavlefshme.
Faleminderit në kryetari Kuvendit, nderuar deputet, nderuar qytetar. Komisioni votues për zgjedhjen e një antarit Komisionit Pavarur të Media në radhët e komunitetet tjera paraqet këtë raport para Kuvendit për rezultatet e votimit për zgjedhjen e një antarit të Komisionit të Pavarur të Media nga radhët e komunitetet tjera. Komisioni votues në përbërje nga një antar nga gjitha subjektet politike, pas procedurës së votimit të fsheft dhe numrit të votave të deputetëve të Kuvendit për zgjedhjen e një antarit të Komisionit Pavarur të Mediave në seancën plenare të mbajtur me 12 korrik 2018 konstatoj. Në votim kanë marrë pjesë 75 deputet, të pavlefshme kanë qenë realisht 40 flet votime. Votat e fituara për kandidatët e propozuar për një antar të Komisionit Pavarur të Mediave nga radhët e komunitetet tjera janë si në vim. Azra Desic i ka fituar 19 vota, kurse Fati Basha i ka fituar 16 vota. Në bazë këtij rezultati, asnjëri nga kandidatët nuk ka marrë vota të mjaftueshme për të qenë antar i Komisionit Pavarur për Media dhe përsëritet të procedura. Faleminderit. Faleminderit edhe juve si komision, atëherë në bazë të konstatimit të kryetarit komisionit, konkursi duhet të përsëritet prapë. Faleminderit. Po fillojmë seancën e re të nderuar zonja dhe zotëri deputet. Siç e dini, pikë e ranit parë është koha për deklarime jashtë ranit të ditës. I dini rregullat. Ata që paraqiten në emër të grupit duhet të deklarohen që në emër të grupit vet. Po fillojmë. Fjalën e ka zoti Rugova. Faleminderit zotin nën kryetar. Unë dua të ngres si shqetësim deklaratën e përfaqësuesës së BE-s për Kosovë zonjës Apostollova, e cila në një adresim të saj publik deklaroi që 34 milion euro janë dorë për ngritjen e cilësisë në arsim dhe nuk dihet ku kanë shku ato mjete. Në fakt, tha keni dështuar. Unë konsideroj që ato mjete janë dorë për sektorin e arsimit në Kosovë, por nuk janë menaxhuar nga agjencionet dhe mekanizmat kompetent të Ministrisë së Arsimit. Janë dorë po ashtu edhe miliona për testin PISA. Dhe prapse rezultatet kanë dalë, mos them, katastrofale. Në këtë aspekt, për gjitha mjetet financiare që i dedikohen Kosovës nga mekanizmat e Bashkimit Evropian, duhet dihet kush po i menaxhon, kush po merret me to, në cilën adresë po dërgohet, dhe do të bëja apel publik që të ftojmë gjykatën evropiane të auditorëve që këto miliona që janë ndarë për Kosovën, janë adresuar sektorëve të caktuar në Kosovë, thjesht të shihet rezultati, sepse në raportet e caktuara të mekanizmave të BE-s dhe të Parlamentit Evropian, kur bëhet ai balanci financiar që ju ndahen shteteve pretendente për antarësim në BE, thjesht po përmenden miliona e miliona destinuar për Kosovën dhe rezultatet janë, mos them, shqetësuese, po janë kur fare. Edhe një temë sa i takon çështjes së arsimit. Qendra e kompetencës, një shkollë në komunën e Ferizajt, kam pranuar edhe prind, edhe mësimdhënës, po edhe njerëz të tjerë kompetent të arsimit në Ferizaj, por që nuk ka të bëjë me departamentin komunal të arsimit. Një shkollë që është financuar edhe nga qeveria e Luksemburgut, thjesht nuk po licencohen ata të ri që e kanë mbaruar këtë shkollë. Prandaj, kërkoj nga organet kompetente të Ministrisë së Arsimit,
të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të odës së infermierëve të Kosovës që thjesht këtyre nxënësve që e kanë mbaruar këtë shkollë të kompetencës t'ju gjejnë zgjidhje konform legjislacionit aktual në fuqi. Çështja e tretë dhe jo më e parëndësishme është rasti i kafshimit nga Gjarprit i 10 qytetarëve anë mbon Kosovës. Disa i kemi të shtrirë dhe në klinikë. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Bekim Haxhiu. Faleminderit të nderuar anëkryetar, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet. Shqetësimin që sot do të ngresë është një shqetësim të cilin keni pasur mundësi që ditët e kaluara ta shihni në media, është greva e minatorëve të Trepçës, të cilët kanë hyrë që disa ditë grevë për përfshirjen e kërkesave tyre, kërkesa cilat janë shumë legjitime, janë drejta, janë në mbrojtje të Trepçës e në veçanti që kanë një synim të qartë zhvillimin e Trepçës. Prej se edhe mandatin e kaluar kemi miratuar ligjin për Trepçën, në vazhdimsi kam kërkuar që njëkohësisht Qeveria e Republikës Kosovës dhe kuvendi të miratojnë strategjinë për zhvillimin e Trepçës. Nuk mundet Trepça të haproj përpara drejt zhvillimit pa pasur një strategji të qartë të zhvillimit saj. Dhe tani kemi ardhur në një situatë ku minatorët detyrimisht duhet hynë grevë për kërkuar zhvillimin e Trepçës, sepse ata që menaxhuan Trepçën, mund të menaxhmenti i Trepçës e ka pruar Trepçën buz falimentimit. Disa herë me anë pyetje parlamentare edhe ish kryeministrin Isa Mustafa i kam ngritur shqetësimet për gjendjen Trepçe, sepse vite më parë Trepça arriti që me një menaxhment tjetër të jetë profitabile dhe të arkëtoj over 15 milion euro në kontën e saj rezerva të cilat kanë qenë edhe në koncentrat po edhe mjete financiare, ndërsa menaxhimenti pasus atë e ka zhytur në borxhe dhe sot borxhet e Trepçës vetëm që ka krijuar menaxhimenti kaluar llogaritën mbi 16 milion euro, pa i llogaritur do të thotë edhe borxhet e krijuara muajit të fundit. Prandaj po kërkoj edhe një herë nga ministri i zhvillimit ekonomik dhe nga kryeministri që hartimin e statutit Trepçës ta bëjnë bashkarisht me strategjinë për zhvillimin e Trepçës dhe këto dy dokumente duhet të jenë në përputhje me njëra tjetër me synimet e minatorëve dhe me synimet tona për zhvillimin e Trepçës, i cili është esencial sepse me në Trepçë të ngritur ekonomikisht, atëherë kemi edhe një Mitrovic të ngritur ekonomikisht, po do të kemi edhe një Kosovë të ngritur ekonomikisht. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Recep Selimi ka fjalën. Në emër të grupit. Faleminderit. Unë sot duhet të ngris një shqetësim që ka të bëj me zhvillimet e fundit në forcën e sigurisë Kosovës, ku si pasojë e kërcënimeve të qarqeve të ndryshme të Serbisë janë larguar 40 pjesëtar të komunitetit serb nga kjo forcë, por nga ky institucion i autorizuar shtetëror i sigurisë. Natyrisht që ky është problem, por problem më shumë se sa largimi i 40 serbëve nga forca e sigurisë Kosovës, po del të jetë fuqia që ka marrë Serbia për të ndërhyrë drejt për së drejti në institucionet e Kosovës, në këtë rast në institucionet më vitale dhe më të ndihshme në ato të sigurisë. Pra problemi kryesor për këtë nuk janë thjesht largimi i 40 serbëve, ky është problem, por gjithsesi është roli që është dhënë në negociata Serbisë për të ndërhyrë drejt për drejt në institucionet e Kosovës. Ata, si që e dini, u larguan si pasojë një presioni dhe po ashtu ky presion u quajt edhe kriminal nga institucionet dhe nga udhëheqës shtetëror të Republikës Kosovës në paraqitjet e tyre mediale.
po kush janë ata të cilët po zbatojnë urdhra të Vučićit në këtë rast. Nuk janë thjesht drejt për drejt ata që u kërcënuan. Urdhra të Vučićit kanë pranuar ata që kërcënuan, pra grupet të caktuara kriminale që kërcënuan dhe të cilët pastaj u arrestuan nga policia e Kosovës. Por një urdhër tjetër akoma është më shqetësues. Ai i Vučićit përsëri për të liruar ata të cilët u arrestuan e të cilët një ditë më parë u quajtën grupe kriminale nga krerët e shtetit. Në fakt, largimi i 40 pjesëtarëve të FSK-s nga Forca e Sigurisë Kosovës e kthen situatën në një pikë po thuaj në pikë zero sa i përket aspektit të përpjekjeve të institucioneve tona për të avancuar rolin e Forcës së Sigurisë Kosovës drejt forcave të armatosura të Kosovës. Dhe jeni dëshmitar që tash sa ditë nuk flitet më as nga institucionet e as në opinion për avancimin e Forcës së Sigurisë në forcat armatosura, po flitet për rikthimin e 40 serbëve në Forcën e Sigurisë Kosovës. Kjo normalisht që integrimi i serbëve dhe komuniteteve tjera në Forcën e Sigurisë Kosovës është bërë në bashkëveprim edhe me institucionet tjera të partnerëve tonë strategjik, pra edhe në bashkëveprim me partner strategjik, por gjithsesi një urdhër i drejt për drejt, një mundësi e drejt për drejt dhe një veprim i drejt për drejt i Vučićit e rënon edhe një punë të përbashkët të Kosovës me aleatet strategjik. Në anën tjetër, toleranca tash ndaj Serbisë për këtë fenomen që nuk po e bën dorën zamër vetëm brenda institucionit të FSK-s, por edhe institucionet tjera, kthehet dhe e legjitimon Serbinë me veprimet e saj brenda Kosovës. Kjo është shumë rrezikshme. Nëse Serbia arrin ta ketë legjitime tashmë ndërhyrjen në Kosovë, para mendojeni çfarë do të bëjë ajo edhe në mundësi tjera që i ka. Ne e dim që komuniteti serb ka qenë integruar dhe në një farmose në Forcën e Sigurisë Kosovës, po mos harrojmë që komuniteti serb është integruar dhe është pjesë integrale e policisë Kosovës. Paramendojeni nëse këtë do ta bëjë nesër Vučići edhe me policinë e Kosovës. Prandaj kjo duhet të konsiderohet si alarmante. E gjithë kjo situatë ka përgjegjësitë të vet. Pra ne nuk mund të ikim nga përgjegjësia. E sidomos përgjegjësitë të vet e ka ata të cilët po bisedojnë me kërcënuesin. Në këtë rast me Vučićin. Dhe Vučići me kërcënimet e tij vetëm po e avancon pozicionin kundrejt Kosovës, kundrejt atyre që i kanë tavolinë. Pra, në këtë rast po e avancon pozicionin e saj në rrugën e saj drejt shkatërimit siç e ka synim të pavarësisë dhe të institucioneve të Republikës Kosovës. Nuk mund të mos e përmend një njeri i cili në vazhdimsi ka qenë këto bisedime. Ai është Thaçi, i cili i ka dhënë mundësinë më të madhe Vučićit që të ndërhyjë në institucionet e sigurisë, në institucionet e Kosova dhe i cili sot po e manifeston gatishmërinë edhe më të madhe për të shkuar dhe për të biseduar me Serbinë. Ai mund të bisedojë me Serbinë, ai mund të flasë me Serbinë. Ndoshta ai edhe mund për ta shpëtuar vetveten t'i liroj serbët e arrestuar si grupe kriminale. Ndoshta ai edhe mund t'i amnistoj serbët. Por ne kërkujt nuk do t'ja falim krimet që ka bërë Serbia në Kosovë e as atij që ja fal krimet Serbisë. Prandaj kjo situatë duhet që të marrë fund më njëherë me një angazhim të drejt për drejt të qeverisë Kosovës në mbrojtje të institucioneve të saj, në këtë rast në mbrojtje të forcës së sigurisë së Kosovës. Faleminderit. Faleminderit kryesues, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetarë të Republikës. Vendimi i qeverisë për rritjen e pagave për zyrtarët e lartë qeveritar e me pas edhe opinioni gjykatës kushtetuese që vlerësoi si kushtetues këtë vendim, tashmë po i prodhon pasojat e veta që ndikojnë jo vetëm në buxhetin e shtetit, por edhe në rritjen e pakënaqësisë së shumë punëtorëve të sektorit publik. Kjo rritje e pagave ka shkaktuar pabarazi të mëdha brenda sektorit publik dhe me shumë të drejtë, tani një numër i tyre kanë shfrytzuar edhe të drejtën e greves në mbështetje të kërkesat të tyre e që kryesisht janë për rritjen e pagave, siç ishte edhe rasti me punëtorët e administrativ të sistemit të drejtësisë. Ndonse një marrëveshje me këtë sektor është arritur dje,
Kjo nuk I jep as zgjidhje të drejtë e as të qëndrueshme problemit me pagat, por edhe me statusit të punonjësve të shërbimit publik në Kosovë. Në përpjekje për një zgjidhje të tillë parciale dhe ad hoc, jo vetëm që nuk është zgjidhje qëndrueshme dhe e drejtë, por ajo nxit edhe punëtorët e sektorëve tjerë publik që të kërkojnë pashtu zgjidhje të kufizuar vetëm për sektorin e tyre dhe natyrisht sa më shumë në favor të tyre. Zgjidhje të tilla të pa analizuara mirë dhe të pambështetura në burime financiare afatgjate mund të rrezikojnë edhe vetë qëndrueshmërinë e institucioneve. Besoj se cili prej jush sot në mëngjes rrugës për tek ndërtesa e kuvendit keni takuar grupin e zjarrfiksve të cilët po protestonin para ndërtesës së qeverisë në mesin e kërkesave të cilëve ishte po ashtu edhe kërkesa për rritje pagash dhe kërkesa për rregullimin e statusit të tyre. Pas dite gjatë pushimit të drekës, në të njëjtën vend, pra para ndërtesës së qeverisë, ishin grumbulluar edhe punëtorët e Trepçes, me kërkesa të njëjta, pra për rritje pagash dhe natyrisht edhe për zgjidhjen e statusit e tyre. Paramendojni sikur të gjithë punëtorit e sektorit publik, pra edhe mjekët, edhe punëtorit e arsimit, edhe policët e kështu me radhë të kërkojnë nivelin e njëjtë të rritjes së pagave, siç bëri qeveria për vete. Pra të gjithë të kërkojnë rritje 100% të pagave. Por më tepër nëse kërkesat e tyre ata I mbështesin me veprime sindikaliste për fshiktu edhe grevat edhe protestat. Dhe natyrisht se kërkesat e tyre janë plotësisht legjitime, sepse qeveria ua ka dhënë këtë mundësi me vendimin për rritjen e pagave. Prandaj, për të dhënë një zgjidhje meritore dhe të qëndrueshme, qeveria duhet sa më shpejt të sjellë ligjin për pagat dhe ligjin për statusin e shërbimeve publik, të cilin Ministria e Administratës Publike Faleminderit. Zoti Ahmet Isufi ka fjalën. Faleminderit zoti kryesues, nderuar ministra, kolegë deputet. Unë dola pikërisht për çështjet edhe që u përmendën që janë shumë të ndihshme e që janë grevat dhe protestat e punëtorëve, qoftë të zjarrfiksëve, qoftë të minatorëve, qoftë të paknaqurve që janë brenda administratës së gjykatës, por po ashtu konsideroj se kjo duhet të bëhet me ligjin për pagat duke rregulluar edhe statusin, po edhe të drejtën e tyre që të realizohet sa më shpejt. Sot kemi një protestë të zjarrfiksëve të cilët para qeverisë kanë kërkuar të drejtat e tyre dhe ne dim që nga pas lufta vërtet kategoria më e nënçmuar është kategoria zjarrfiksëve duke llogaritur punën e tyre, duke llogaritur rrezikshmërinë e tyre dhe duke pas parasysh edhe pagat shumë t'ulta, madje edhe mos rregullimin e statusit të tyre duke konfrontuar nivelin qendror me atë lokal. Kompetencat të cilat janë të padefinuara sakt në ligjin aktual duhet të rregullohen me një procedurë më të shpejtë në mënyrë që zjarrfiksit të kenë vërtet të realizuar të drejtën e tyre ligjore siç e gëzojnë në të gjitha vendet tjera. Prandaj duke llogarit se kemi nevojë për një përmirësim të gjendjes në të gjitha kategoritë, edhe kryeministri Haradinaj ka bërë nismën tani, por duhet konkretisht të bën veprime përmes krijimit një grupi të ekspertëve I cili mundson realizimin e të drejtave qoftë të zjarrfiksëve, qoftë të minatorëve, qoftë të administratës dhe kështu ne I përmbyllim edhe pakënaqësitë, po njëkohësisht edhe realizojmë një të drejtë qytetare të gjithë atyre që jetojnë në Republikën e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Bilal Sherifi ka fjalën. Faleminderit kryesues. Unë këtë pikë të renditës desha të ngris disa shqetësime që kemi marrë si grup parlamentar nga
organizatat cilat përfaqësojnë afares ndryshëm, bizneset ndryshme. Në këtë rast, kam pas një takim me Odën e Afaresve të Kosovës, cilët i kanë ngritur disa shqetësime që kërkojnë të jepen zgjidhje përmes amandamentimit të disa ligjeve. Pra, unë bisedova me ministrin në pauzë parës dhe nuk po e ngris këtu këtë çështje për t'i dhënë zgjidhje, po vetëm sa për t'ju përcjell mesazhin atyre se shqetësimet e tyre që i kam marrë dje, unë po i ngris sot në këtë seancë dhe ministri tregoi gatishmëri që të ulemi të bisedojmë për gjitha kërkesat dhe shqetësimet që ata mund t'i kenë për t'u lehtësuar, le të themi, marrjen me afarizëm në Kosovë, gjë që realisht është bërë shumë vështirë. Ata kanë kërkuar që përmes amandamentimit të disa ligjeve, siç është ligji 51, unë po e përmend vetëm një si model, pastaj të tjera do t'i bisedoj me ministrin, ku thuhet se aktualisht sipas nenit 51 të ligjit në fjalë, të gjithë tatim paguese që nuk arrin t'i paguajnë tatimet me kohë ngarkohen me ndeshkim prej 1% në baza mujore deri në maksimum 12% në vit. Dhe sipas tyre, përveç të ndeshkimi, tatim paguesit ngarkohen plus edhe me interes i cili duhet të ndryshojë çdo vit. Mirë po sipas nenit 28 ligjit numër 03L222, kjo normë duhet të jetë më e lartë se shkalla e interesit të bankave tregtare në Kosovë. Po llogarisht nuk duhet të jetë kënda ashtu. Prandaj aktualisht kjo normë interesit është 7.8% vjetore apo 0.65% mujore. Dhe propozimi i tyre është që përmes amandamentimit të ligji në fjalë dhe disa ligjeve të cilat nuk do të ngris gjitha këtu, tu lehtësohet marrja me biznes në një klimë e cila është jashtëzakonisht shumë ngarkuar në Kosovë. Unë atyre përmes kësaj foltore ju them që jo vetëm për këto, po për gjitha çështjet të cilat ata konsiderojnë se ka hapësirë ligjore për të ndërhyrë dhe për të përmirësuar në mënyrë që atyre t'ju mundsohet dhe të mos le të themi të mos penalizohen më shumë se që janë duke u penalizuar, të mos dënohen në të shumtën e rasteve pa vend, në bashkëpunim me ministrin dhe sigurisht edhe me administratën tatimore të Kosovës, dhe shohim se ku mund të përmirësohet infrastruktura ligjore që kërkesat e tyre të procedohen dhe në seancat e ardhshme të mund të procedojmë me propozimet që ata kanë në ligjet në fjalë. Ministër, unë po e them edhe publikisht që gatishmërinë tënde, po e theksoj gatishmërinë tënde, që brenda disa javës së ardhshme të takohemi dhe të bisedojmë njëherë t'i sjell shqetësimet e tyre, pastaj në bashkëpunim edhe me ta, të shohim se çka mund t'u ndihmojmë atyre në përmirësimin e infrastrukturës ligjore. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit. Zoti Armen Zema e ka fjalën. Faleminderit kryesues. Deshta që të shpreh shqetësimet të cilat janë adresuar nga shumë qytetarë të Republikës së Kosovës, mbi të gjitha më shumë të them nga intelektual, veprimtar, shkrimtar dhe njerëz qoftë edhe të shkencës edhe dijes në Republikën e Kosovës, ka të bëjë me faktin e injorimit që është bërë figurës së Anton Qetës, ku është refuzuar kërkesa për vendosjen e shtatorës në oborrin e Institutit Albanologjik të Prishtinës. Justifikimi që po theksojnë për një vend më të mirë është i parësyeshëm, nuk qëndron sepse edhe ashtu dihet haptazi pse kundërshtohet vendosja e plakut të urtë, ta quaj, njeriu i cili ka bërë shumë në vitet 90-ta si prisi pajtimit gjashtë në Kosovë, dhe nuk do të elaboroja shumë historikën dhe veprimtarinë e tij, sepse e ka bërë vetë dhe e falenderon gjithë shqiptarët anën ban ku jetojnë. Dhe në këtë aspekt, Lidha Demokratike e Kosovës do të shfrytëzojë gjithë mekanizmat institucional që këtë çështje ta ngres përmes
Ministrisë së Arsimit apo Ministrit të Arsimit fjalë komunës së Prishtinës që njerëz dhe individ mos i njerojnë figura të tilla, sepse nuk e meritojnë një tretman të tillë, është e papranueshme, është e patolerueshme, qoftë edhe arsyeshmëria e cila është shumë minore në raport me figurën e Anton Qetës. Faleminderit shumë. Faleminderit, fjalën e ka zonja Teuta Agjiu. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit. Kam dalë sot për të ngritë dy shqetësime që vijnë nga dy qytetarë të Republikës Kosovës. E para ka të bëjë me një nënë, njëkohësisht një ish mësimdhënëse në Republikën e Kosovës nga komuna e Pejës që ka 45 vite punë në arsim, e cila më drejtohet si antare e Komisionit për Drejtat Njerëzit, njëkohësisht edhe si antare e Komisionit për Arsim, që 45 vite në arsim më vlerësohen nga shteti i Republikës Kosovës me kontributin zero, nga se ajo e ka burrin të humbun në luftën e fundit pra në Kosovë dhe ajo është dëshmor. Ky është një shqetësim i cili nuk është për herë të parë, ka qenë edhe në qeverinë Mustafa dhe njëkohësisht ka ardhur si produkt i asaj keqeverisje, por e los ministrin e punës dhe mirëqenies sociale që të mirët me rastet e tilla dhe njëkohësisht me rastet e personave të verbër, pra 100% të verbërt, të cilët e kanë po të njëjtin rast. Dhe çështja tjetër është po ashtu një qytetare të Republikës Kosovës e cila kërkon shërim jashtë vendit dhe gjatë rregullimit të dokumenteve ajo ballafaqohet me një anomali të llojit vet. Kur kërkon ta nxjerrë një vërtetim që nuk është nënhetime, asaj i figuron një denoncim nga një qytetar i cili ka vetëm emër dhe mbiemër dhe komunën dhe asnjë të dhënë tjetër. Por njëkohësisht edhe ajo ka vetëm emrin dhe mbiemrin dhe komunën, por as kjo nuk e ka as edhe një të dhënë tjetër. Dhe nuk i lëshohet pra një vërtetim i tillë dhe ajo pra për shkak të shëndetit të saj e ka një problem të tillë që për fat keq të dhënat tona pra arrin deri këtu. Asnjë e dhënë thash nga denoncuesi, vetëm emër e mbiemër dhe komunën. Unë i kam emrat e të dyve, edhe qytetarës, por edhe të qytetarit kushtimisht që është i denoncuesi, por në fakt është një problem me cilin ajo fatkeqësisht po i pamundsohet për dalë për shërim jashtë vendit, nga se edhe nuk kërkon as edhe një cent vetëm nga shteti i Republikës Kosovës. Andaj unë e ftoj edhe ministrin këtu që në një periudhë kur do na njoftoj se cilët janë hapat që ka bërë në këtë drejtim. Njëkohësisht po procesi i mos zgjidhjes së kompetencave të zjarrfiksëve është një problem në veti, i cili është ngritur vazhdimisht nga grupi parlamentar i Joni dhe njëkohësisht ajo kategori e cila është në ajër, as në nivelin lokal, as në nivelin qendror, do duhet të merr fund nga kjo qeveri. Faleminderit, fjalën e ka zoti Milaim Zeka. Faleminderit kryetar, e para mbështes në mënyrë absolute atë që tha deputeti Zemaj, ata që refuzojnë Anton Qetën, ju garantoj që refuzojnë edhe babën e vet. Tash po kaloj te Nexhmie Pagarusha. Nexhmie Pagarusha ka psu një aksident parëmbram dhe nuk dola këtu të flas për te, por do la me fol për gjendjen e rëndë shëndetësore, gjendjen e rëndë që është në klinikën universitare në emergjencë, që ku është shoku im i klasës Fadil Beka, le del në foltore dhe le tregon, ju garantoj çdo inspektor sanitar, shëndetësor në krejt botën perëndimore kish me mbyll në vend emergjencën në çfarë gjendje është ajo. Nexhmie Pagarusha ka qenë pa çarçaf, ka qenë pa mbulesa dhe në vizit ka qenë edhe ministri ynë i kulturës, zoti Kujtim Gashi, që unë pjadhon një këshill miqësore
Nuk lejohet kërkon në botë me bon fotografim në emergjencë e aq ma pak me të smurë, me njerëz të smurë. I baj thirrje ministrit ton të nderuar që të merë mosa urgjente për të ndihmu artistën ton të madhe të 85 vjeç në Xhmije Pagarushen. Ajo nuk ka asnjë mbikëqyrje në banesë. Mos me pas shku 2 studente me vizitu rastësisht, ajo sot ishte e vdekur. I ka ra hormoni mbi trupin e saj rreth 1000 kilogram. Dhe kur ne artistë e tillë i lëm mëshirën e Zotit, tani kur vdesin, lypëm këto 1 minutë heshtje, besa edhe kena ftyrë me shku në vorrimin e tyne. Unë personalisht mundohem me u kujdes për në Xhmijen, sepse në një farforme ma zaventson nënën time të zhdukur. Por disa ministra e disa njerëz publik që dhonshin pare për Granit Gjakën e për Shaqirin. Ashtë mirë me dhon ka pak pare për artista e për njerëz tonë, edhe për ata njerëz që i përmenit të uta që kanë nevoj për shërim. Kjo ishte sa për sot, do me thonë nuk kam diçka tjetër, sa i përket dokumentav e nderuara të uta, pyeti qytetarët se sa dokumenta duhet me i kompletu me regjistru fëmijën e vetë në qerdhe, dhe pyeti qytetarët se sa dokumenta duhen me i grumbullu për një letër njoftim ose për pasaport ose për çdo gjë. Kjo është një birokraci që i vret qytetarët çdo ditë. Faleminderit. Faleminderit. Kemi edhe zonin Mimoza Kusari Lila. Faleminderit kryesues, ministra, kolegë deputet, të nderuar qytetarë të Republikës. Përderisa jemi në vlugun e grevave të ndryshme, si rjedhoj e vendimeve të gabuara të keqmenaxhimit, neve edhe sot e kësaj dite po na ndodhin keqmenaxhimi para syve dhe si kuvendi i Republikës Kosovës nuk po jemi në gjendje të ndalim ose të parandalojmë të përkeqësohet situata ende më tutje. Sot për i kujtim gjithve kemi grev minator të Trepçës, kemi pas grev deri dje punëtor të administratës gjyqësore, janë në grev zjarfiksit, patëm në grev punëtor të postës, i patëm edhe në Komisionin Parlamentar për Zhvillim Ekonomik, duke tregu që vit pas viti ndërmarrjet publike janë zhvat, janë keqpërdor dhe vinë në situatën kur kërkojnë pastaj ndihmë bashkë me punëtorët. Unë herën e kaluar ngrita këtu rastin e ndërmarrjes publike qendrore Kërëura Doniqi. Prap vi këtu të ngres të njëjtën duke tregu se para syve ton me 2 pyetje parlamentare të 2 ministrave përgjegjës, edhe ministri i Zhvillimit Ekonomik, edhe ministres Mjedisit Albina Reshitaj, ne sot e kemi me param publike të investuar në zonën e ndaluar një objekt hotelier i cili përdoret privatisht. Tash, në cilin rrethon ky parlament i Kosovës miraton planet e biznesit. A kemi miratu ne si parlament ose si komision parlamentar plan biznesi në të cilin janë para pa që kompania rajonale ujësjellësi të hap dhe të menaxhoj hotel dhe restoran. Vendimi i Republikës Qeverisë data 24/4/2013 e parasheh që në zonën 2, ku bën pjesë ky objekt, ndalohet kultivimi produkteve bujqësore, kultivimi produkteve shtazore, ndërtimi i objekteve për turizëm dhe rekreacion dhe objekteve tjera që mund të shkaktojnë ndotje. Përkundrejt gjitha këtyre, kemi ne situatën absurde ku kryeshefi i kësaj ndërmarrje del publikisht dhe thotë se do të bëj kallëzim penal për deputeten. Do të bëj kallëzim penal për arsye se konsideron se unë pas na bë vepër penale që e kom kry punën time si deputete, se nuk e ka bazën ose diturim bazike të di se këtu jemi me imunitet dhe flasim për çështje që janë me rëndësi për të gjithë, përfshi këtu edhe keqpërdorimi. Si do të sillemi ne, kur i kemi diskutu hera e 4 kësaj radhe, situatën në Kërëura Doniqi, ku pas një viti do të vijnë prap punëtor të Kërëura Doniqis dhe të na tregojnë se sot nuk faturohet 50% e ujit që përdoret, se sot ndërmarrja ka punësime politike ekstreme, se sot kjo ndërmarrje zhvatet dhe përdoret për qëllime individuale të menaxhmentit dhe të botit. Sot kallëzime penale është duhet me bë prokuroria për drejtorin, menaxhmentin deri tek ministria relevante.
Dhe të sillemi ne sikur se asgjë nuk po ndodh, unë sot ju them publikisht se do të nisim komisionin hetimor për investimin që është bërë në KRU Radoniqi dhe pastaj rezultatet i vendosen. Faleminderit, kohën e kemi zavru të pyetjeve, ata që s'kanë pas mundësi sot, në seancën e radhës kanë përparësi. Vazhdojmë me pikën e 2 të rënit të ditës, që është koha për pyetje parlamentare. Në bazë të neni 45 paragrafi 1 të rregullorës së Kuvendit, koha për pyetje parlamentare zgjat 60 minuta. Të tjerat këtë seancë janë 43 pyetje që janë mjaft shumë. Deputeti Agjavdili pyetje për ministrin Urani Ismaili, zoti deputeti s'është, Urani s'është. Deputeti Atime Kadria i pyetje për ministrin Urani Ismaili, time e ki fjalën. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit. Unë po e parashtroj pyetje me qenë se edhe në seancën e kaluar ministri nuk ka qenë këtu, është një çështje që është një rëndësie të veçantë. Shpesh herë nëpërmjet dia tona është përfol çështja e stendave. Shumë pacientë të cilat janë trajtuar në institucione private kanë pagu fatura të larta për stenda që i kanë vendosur dhe në fakt kur ka rezultuar që ata kanë bërë një vizitë jashtë atij institucionit, qoftë jashtë vendit apo në institucion tjetër privat, ka rezultuar se nëse u ka thonë që i kanë 3 stenda ose 2 stenda, ka dalë që e kanë 1 stend ose 2 stend dhe që kanë pagu ma shumë stenda se sa që ju kanë vendosur. Kjo vërtet është shqetësuese dhe Ministria e Shëndetësisë o dash me u marrë me këtë problematik sepse i ka mekanizmat monitorues me konstatu sa është e vërtet gjithë kjo apo nuk është e vërtet në mënyrë që edhe dinjiteti i institucioneve shëndetësore të kthehet në vend. Unë nuk e di Ministria a ka bo hapa të duhur dhe a ka angazhu inspektoratin shëndetësor në këtë drejtim, sepse vërtet nëse është kjo çështje është komercializuar deri në fund dhe vërtet nuk ka kuptim që qytetarët e paguajnë për një shërbim të cilën nuk e kanë marrë. Faleminderit, prap deputetja Time Kadria i pyetje për ministrin Urani Ismaili. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit. Janë disa procedura për pacientët të cilat kërkojnë ndihmë financiare nga institucionet shëndetësore për trajtim jashtë institucioneve shëndetësore dhe duhet me i rregullu shumë dokumentat të cilat me pas me i dorëzuar në Ministrinë të Shëndetësisë dhe Ministria e Shëndetësisë nëse po ata pacienti plotësojnë kushtet nga shuma që është dhënë në një përfaktur nga institucionet jashtë institucioneve publike, paguan 70% të asaj kosto. Mirë po, është një birokraci këtu, sepse institucionet private e marrin kur kryen intervenimet, e marrin shumën e plot nga pacientët dhe me pas thonë që momentin që Ministria e Shëndetësisë i dedikon ato parat që ju kanë dhënë pacientëve do e kthej. Dhe ka pas shumë pacientë të cilët kur janë shku në për institucionet private për më u kthy ato parat që ka pagu Ministria e Shëndetësisë, nuk ju kanë kthyr ose i kanë zhvarrit me muaj dhe me javë duke thonë se nuk i kanë ato para. Ndoshta ekziston me qenë se ministri s'është kështu, po doja parashtroj në një seancë tjetër, kishte qenë mirë që Ministria për ato para që i ndon ta ketë një dakordonc me institucionet private në mënyrë që parat që ndon nga Ministria e Shëndetësisë të mos i paguaj pacienti vet dhe në këtë mënyrë iket edhe gjithë kësaj zhvarritje edhe lodhjes që e psojnë pacientët për me kthy parat që ja ka ndonjë Ministria e Shëndetësisë. Faleminderit, deputeti Met Rahmani pyetje për ministrin Urani Ismaili, asnjëri s'janë në sallë. Deputetja Teuta Axhiu pyetje për ministrin Paleka, i ministri s'është këtu, a dëshironi të bëni pyetje? Po, urdhëra Teuta. Teuta Axhiu. Regjia, ju lutem fjalën deputetes Teuta Axhiu. Jo blerimi të utës.
duket që ka probleme teknike. Të ut, nëse don, mund të vishte foltori. Nën kryetari i kuvendit ka 3 ditë rresht që nuk punon ajo foltore ku unë jam aty dhe normal që kërkoj prap që këtë rregullohet. Pyetjen normal se është mirë me qenë ministri, por për fat keq ai deri tash ishte këtu. Është një pyetje që e kam bë ka kohë për shkak të mos fillimit ende, dhe pse ministri më tha që gjasat janë shumë të mëdha që të filloj rruga pro asfaltimi rrugës Smolic-Nivokaz. Kjo ishte një pyetje, po unë prap do t'ja bëj ministrit, por megjithatë dola me i thonë zonjës Kusari Lila ta thret një debat publik, mos na maltretoj as neve as qytetarët, le del direkt me drejtorin e kësaj kompanie, le të ballafaqohen, sepse i kam shumë argumente këtu. Zonja deputete, jemi në pjesën për pyetjet parlamentare, ju lutem vetëm pyetjet. Në rregull, faleminderit shumë. Deputetja Teuta Axhiu, pyetje për ministrin Nuran Ismaili. Dëshironi të bëni pyetjen? Urdhëroni. Shumë faleminderit, po tash e kam fjalën prap nën kryetari i kuvendit. Po s'mund të komentoni, bëni pyetjen. Të cilën unë i kam bë, do ta vazhdoj prap. I kam bë ministrit zotit Ismaili. Normal që ka kohë që këto pyetje i kam bë. Nuk e di aktualisht rezonanca magnetike, që është e vetëm janë klinike në universitare në Kosovë, është në funksion, sepse në kohën kur unë e kam bërë pyetje nuk ka qenë në funksion, edhe lista e pritjes së pacientëve kanë qenë rreth 2500. Unë i kam bërë këtë pyetje në mënyrë që ai të mendoj edhe për qendrat e tjera në Gjakovë, Mpej e Tutje, që të ketë edhe ndonjë qendër tjetër. Prap e ftoj zonin Kusari Lila që del në debat publik me drejtorin që është shpall, mos ja bën me sy nën kryetari që është shpall qendër kompania më suksesshme. Axhiu, faleminderit. Deputeti Daud Haradinaj, pyetje për ministrin Betush Gashi. Deputeti s'është në sallë. Deputeti Daud Haradinaj, pyetje për ministrin Shoqëri Bytyçi, s'është në sallë. Deputeti Abdullah Hoti, pyetje për ministrin Pal Lekaj, asnjëri s'janë në sallë. Deputeti Bilal Sherifi, pyetje për ministrin Bejtush Gashi. Urdhëro Bilal. Unë kam kërkoj falje, kryesues, unë kam lexuar pyetjen qysh në seancën e kaluar, se duket administratës si është përvjedh dhe kanë risjellë edhe një herë dhe kam prit pasaj që përgjigjen ta marr me shkrim. Faleminderit. Deputeti Drejton Çaushi, pyetje për kryeministrin Ramush Haradinaj, asnjëri s'janë në sallë. Deputeti Abes Abaftiu, pyetje për ministrin Pal Lekaj. Ministri s'është në sallë, a dëshironi të bëni pyetjen? Po. Ashtu është, ministri ishte në seancën para prake, mirë po tashni nuk është i pranishëm, megjithatë unë do ta lexoj pyetjen e po besoj se përgjigjen mund ta marrmi edhe me shkrim apo edhe në ndërkohë kur ministri është këtu i pranishëm. Pyetja ka të bëjë me infrastrukturën rrugore në komunën e Gjilanit, ku komuna e Gjilanit është një ndër komunat me infrastrukturë rrugore më të dobët në Kosovë. Natyrisht që ndërtimi i autostradës Gjilan-Prishtinë është një lajm i mirë për qytetarët e kësaj jane, sepse krijon një lidhje më të shpejtë dhe të sigurt me kryeqytetin e Prishtinës. Por Gjilani ka një lidhje shumë të ngushtë bashkëpunimi ekonomik edhe me komunën e Ferizajt dhe Vitis. Magjistralja që i lidh Gjilanin dhe Ferizajin është shumë e dëmtuar. Nuk mirë mbahet, kështu që po vështirëson qarkullimin e automjeteve dhe po rrezikon edhe jetën e qytetarëve. Pyetja për ministrin është se çfarë plane ka për të rregulluar apo zgjeruar këtë magjistralin në mënyrë që t'ju mundsohet qarkullim më i lehtë dhe i shpejtë qytetarët të Gjilanit në drejtim të Ferizajt, Vitis si dhe fshatrave që shtrihen përreth magjistrales. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Salih Zyba, pyetje për ministrin Mahir Jakxhellar. Ministri s'është i pranishëm, a dëshironi të bëni pyetje? Se do e parashtroj pyetjen, po në lëm pa theksuar që ministri është i papërgjeshëm që shumë herë, jo vetëm këtë pyetje kemi pasur shumë tjera, po parashtroj pyetjen me mundësinë më çast nëse ka mundësi në fund ministri punës dhe mëshirës sociale. Pyetja është pagesa qiras për hapësirat e objekte të lokacionit ku është vendosur Agencioni kundër korrupsion. Për ministrin a jeni ndjeni për pagesat e qiras të objekte dhe hapësirat e ndryshme që gjenden në lokacionin ku është vendosur Agencioni kundër korrupsion.
A mund të na njoftoni për bazën ligjore të pagesës së hapësirës së lirë pranë lokacionit, ku është vendosur selia e Agjencionit kundër korrupsion, e cila përdoret si vend parkim i lirë për automjetet private pas ndërprerjes disa vjeçare. A mund të na njoftoni për mënyrën e saktimit të pagesës për ndërtesën e vendosur brenda lokacionit ku është vendosur Agjensioni kundër korrupsion, ku nuk shfrytëzohet nga agjensioni ndërsa nga tjetër kush, dhe a mund të na informoni për arsyet të ndërprerjes së pagesës në emër të qiras për këtë hapësirë, gjithsesi ndërtesës dhe tani disa vite më vonë vendimi për rifillimin e pagesës për të njëjtën, cila është ndryshimi ligjor, cila është ndryshimet që janë bazuar ligj për këtë rifillim të pagesës. Po i drejtuam ministrin nëse ka mundësi në sqarim të vogël, objekti është ky, ku tash është qendra kulturore serbe në Prishtinë, nuk kam asgjë kundër qendrës kulturore, por me qenë se jeni ministër këtu, kam një pyetje konkrete. Ky objekt ka qenë për Institutin për Politika Sociale, konkretisht Departamenti i Politikave Sociale. Ky departament është vendosur spektuit për arsyetimin për mospagesë, ndërsa tash vazhdon dikush ose e kompenzon këtë qira dikush tjetër. Kjo është pyetja nëse ka mundësi pjesërisht paktën për përgjigjen pse mungon Instituti për Politika Sociale ku ka qenë vendosur deri në ardhen në shfrytëzim të këtyre si qendër kulturore serbe në Prishtinë. Faleminderit zoti deputet, sipas rregullores pyetjet janë personalizuara dhe mund të përgjigjet vetëm ministrit cilit ja keni drejtuar pyetjen me shkrim. E para dhe e dyta nuk keni të drejtë të shtrëni pyetje drejt për drejt në seancë. Kështu që kalojmë te deputeti Sami Kurteshi, pyetje për ministrin Skënder Jeçica. Faleminderit zoti kryesues. Ka mbi një muaj që kam bërë dy pyetje, një për ministrin Jeçica edhe një për ministrin Lekaj. Deri tani nuk ka marrë përgjigje as me shkrim as me gojë. Këtu qenë ka ministri Jeçica, unë mendoj se do të përgjigjet, pyetjen e ka, sigurisht me shkrim, po ashtu pres që edhe ministri Lekaj dvi një herë dhe të përgjigjet në atë pyetje, jo me shkrim, po me qenë se është një pyetje me interes të përgjithshëm publik, të përgjigjet edhe para deputetëve dhe para qytetarëve. Faleminderit shumë. Urdhëroni zoti ministre, keni fjalën. Faleminderit zotin kryetar, të nderuar deputet, koleg ministra, i nderuar deputet Kurteshi, faleminderit shumë për pyetjen e juaj. Pyetja juaj ka të bëjë me marrëveshjen për sigurimet sociale mes Kosovës dhe Konfederatës së Zvicrës. Tashmë, siç jeni të informuar, kjo marrëveshje është nënshkruar me datën 8 qershor të këtij muaji nga unë si përfaqësuesi i Qeverisë së Republikës së Kosovës si autorizuar për të nënshkruar këtë marrëveshje dhe nga ambasadori i Konfederatës së Zvicrës në Kosovë, zoti Lebet. Kjo marrëveshje ju jep fond atyre pritjeve të gjata të bashkëdhetarëve tanë, vuajtjeve të tyre, të cilët për një kohë bukur gjatë që nga ndërprerja e kësaj marrëveshjes nuk kanë arritur të realizojnë të drejtat e tyre sa përket sigurimeve sociale. Kjo marrëveshje tashmë është nënshkruar dhe ne si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale kemi filluar procedurat e nevojshme të parapara sipas ligjeve në fuqi për të sjellë në parlament për të ratifikuar. Gjendet në procedurat e marrjes së deklaratës financiare dhe në procedurat që duhet kalojë nga Ministria e Integrimeve Evropiane për të ardhur këtu në parlament. Unë besoj që shumë shpejt në javën e ardhshme po besoj që do ta kemi për shërtim këtu në parlament bashkërisht me ambasadorin Zvicrës jemi dakorduar që në mënyrë të përshpejtuar edhe në shtetin e Zvicrës të ndiqen po procedurat e njëjta për kalimin dhe miratimin në parlament për t'i hapur rrugë mundësi që qytetarët tonë fillojnë të aplikojnë për realizimin e të një drejte e cila për një kohë gjatë është ndaluar. Faleminderit shumë. Faleminderit. A keni pyetje shtesë? Urdhëroni. Faleminderit zoti kryesues. Zoti ministër, faleminderit për përgjigjen. Ka bashkëdhetar tonë që ka një kohë jetojnë tani në Kosovë, vërtet ju e dini si shkon ajo, kanë edhe vend qëndrimin atje, jetojnë këtu, edhe ka për tyre që kanë marrë edhe pensione, mirë po të reduktuara. A do të bëhet në marrëveshjen që keni bërë ju me Konfederatën Zvicrane, a do të bëhet domethënë
rivlerësimi, domethënë, ose dhënia e asaj pjese që nuk është dhënë plot, sido që ta quani, atyre punëtorëve. Po ka edhe punëtor që në vërtet për shkak të rrethonave janë detyruar me marr pensionin, po ato pensionin në vërtet kanë qenë jashtëzakonisht të reduktuara, është marrë vetëm 1% e vogël e shumës që ju takon si e drejtë e tyre legjitime. A do të mund ta marrin, a është Faleminderit, urdhroni zoti ministër. Faleminderit zotin kryetar. Faleminderit deputet për pyetjen shtesë. Ne gjithë e dimë që kjo marrëveshje për sigurimet sociale mes ish Jugoslavisë dhe Konfederatës Zvicrës është ndërprerje realizuar për drejtat e qytetarëve, konkretisht bashkëdhetarëve tanë në Zvicër, që nga janari vitit 2010. Në mënyrë të pjesërishtme, disa bashkëdhetarë tanë kanë realizuar një pjesë të drejtave sa përket sigurimeve sociale. Dhe ekipet negociuese me kujdes shumë të lartë i kanë trajtuar gjitha këto çështje jo në mënyrë individuale, por vetëm në raste. Dhe për të gjitha është një adresim. Është shumë e qartë që në marrëveshje nuk përfshihet mundësia që bashkëdhetarët tanë në mënyrë retroaktive të përfitojnë në sigurimet sociale. Edhe përkundër gjithë angazhimit që ne kemi bërë me përfaqësuesit e Konfederatës dhe me ekipet negociuese, ka qenë qëndrim i prerë i Konfederatës Zvicrës që pagesat do të fillojnë nga data kur marrëveshja do të jenë fuqi, përkatësisht nga data kur parlamentet do ta ratifikojnë, të dy parlamentet do ta ratifikojnë këtë marrëveshje. Dhe nga kjo datë bashkëdhetarët tanë, qytetarët tanë do të kenë të drejtë në realizimin e të drejtës së tyre sa përket sigurimeve sociale me Konfederatën e Zvicrës. Faleminderit. Faleminderit, deputeti Sami Kurteshi, pyetje për ministrin Palekaj. Urdhëroni, ministri është në sallë. Zoti kryesues, unë kam bërë pyetjen në vërtet as që kam qenë i përgatitur tash se kam marrë as pyetjen me vete, mirë po e ripërsëris pyetjen edhe me shpresën që zoti ministër në njërin nga mbledhjet e ardhshme do të përgjigjet. Është fjala për vendkalimin kufitar midis Republikës Kosovës dhe Republikës Maqedonisë në Stanqiq, siç quhet, domethënë në Karadakun midis e Gjilanit e Kumanovës. Rruga edhe në pjesën e Republikës Maqedonisë, edhe në pjesën e Republikës Kosovës, me qenë se ndoshta jo në atë nivel, është e rregulluar. Nga Republika e Kosovës janë nxjerrë vetëm piramida në atë rrugë, edhe rruga nuk është në vërtet është e kalueshme fizikisht, por nuk lejohet sepse nuk është vend kalim kufitar. Pyetja ime ka qenë për zotin ministër, çka ka ndërmarrë dhe çka është duke ndërmarrë qeveria e Kosovës që ai vend kalim kufitar të hapet në afatin sa më të shpejt, për arsye se dy pjesë të kufirit janë banor shqiptar, edhe për arsye se të dy pjesë të kufirit do të ngjallet edhe jeta ekonomike, po edhe jeta turistike, se qysh tani kanë filluar shumë njerëz që të kthehen në vendbanimet e tyre për shkak të ndërtimit të rrugës e ndoshta më vonë të infrastrukturës tjetër. Kjo është çështja afatet edhe çka është duke ndërmarrë qeveria e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Valon Ramadani, pyetje për ministrin Palekaj. Faleminderit, kryesues. Është hera 2 që ministri nuk është prezent, por kur ka qenë rendite pyetja ime. Çështja ka të bëjë me gjendjen e rënd të rrugës që lidh fshatrat Tërn dhe Bablak me magjistralën Ferizaj-Prishtinë, e cila rrugë është në gjendje katastrofale dhe nëse po a keni planifikuar të merrni mosa dhe kur do ta bëni atë. Qytetarët nga këto dy fshatra kanë pyetur se a do të filloj pra kjo rrugë të ndërtohet këtë vit, sepse ministri Lekaj në fushatën e zgjedhjeve parlamentare vet ministri ka premtuar se kjo rrugë do të fillojë në momentin që partia e tij pra të jetë në qeveri. Dhe banorët e këtyre dy fshatrave nëpërmjet kësaj pyetje duan të drejtohen që ministri ta mban premtimin, dhe nëse ministri nuk e mban premtimin, ata do të protestojnë në forma të ndryshme dhe gjithashtu unë si deputet do të përkroj ata në protestat që do të kenë nëse
nuk fillon rruga pra në këto dy fshatra. Faleminderit. Faleminderit. Prap deputeti Valon Ramadani, pyetje për ministrin Palekaj. Çështja tjetër ka të bëj me, ose pyetja tjetër ka të bëj me rrugën që lidh mes fshatrave Komogllav, të Ferizajt dhe Trestenik të Vitis, e cila është nisur para një viti gjatë fushatës për zgjedhjet qendrore dhe punimet janë ndërprerë më njëherë pas zgjedhjeve. Banorët e fshatit Komogllav janë të interesuar të dinë nëse punimet do të fillojnë dhe kur do të fillojnë, apo duhet të presin që të ketë zgjedhje të reja dhe të premtohen për që të niset dhe të ndërprehet mas zgjedhjeve. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Bekim Haziu, pyetje për kryeministrin Ramush Haradinaj. Kryeministri është në sallë, atë dëshironi të bëni pyetjen? Faleminderit të nderuar nënkryetar. Pyetja pas shkak se është herën e dytë po e parashtroj, edhe pse i ka kaluar aktualiteti, ka pas të bëj me çështjen e një vendimi që ka nxjerrë Ministria e Administratës Pushtetit Lokal për pezullimin e shqyrtimit kërkesave për kthimin e pronave të cilat menaxhohen nga AKP në pronësi komunale, dhe pasi neve sot na ka ardhur ligji për dhënien e shfrytëzimit të pronës komunale, edhe pasi që kryeministri ka nënshkruar një marrëveshje për 36 hektar për komunën e Skënderajit, për parkun e biznesit, duhet vetëm me përshëndetë dhe me uru edhe kryeministrin edhe kryetarin e komunës Bekim Jasharin për parkun e biznesit në Skënderaj. Faleminderit. Faleminderit. Prap deputeti Bekim Haziu, pyetje për ministrin Uran Ismaili. Faleminderit i nderuar nënkryetar, po mendoj që ministra duhet me kuptu që pyetjet parlamentare ne nuk i bëjmë për dëshirën tonë, po për shkak të problemeve ose marrën e sqarimeve të cilat vijnë nga qytetarët, por edhe të ato në mbrojtjen e interesit të përgjithshëm. Pyetja është për projektin e modernizimit të shërbimeve të kardiologjisë invazive në qendrën klinike universitare. Projekt i cili është miratuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës me 2 tretat, një projekt i cili përveç se ne po paguajmë kredi, nuk po arrim me marrë këtë aparatur. Një 2 vite është vanuar në kohën e Imet Rahmanit implementimi i këtij projekti, edhe tani po bën edhe 10 muaj të neglizhencës në implementimin e këtij projekti. Ministri në muajin shkurt ka deklaruar që për 3 muaj do të funksionalizohet tërë aparaturat të cilën ne kemi blerë përmes kredisë. Edhe pse ju dini që fillimisht unë e kam kundërshtuar një projekt tjetër për shkak të rritjes kostës nga 2.1 në 2.6 milion euro, edhe u rrit kostoja, edhe po paguajmë kredi, edhe aparatura nuk po vjen. Prandaj pyetja është kur do vjen kjo aparaturë dhe të jetë në shërbim të qytetarëve pasi parat publike për të i kemi japur. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Abdullah Hoti, pyetje për ministrin Kujtim Gashi. Deputeti është në sallë. Deputeti Amirjeta Kalludra, pyetje për ministrin Bejtush Gashi. Faleminderit nënkryetar. Pyetja ime ka të bëjë me çështjen e pranimit të zyrtarëve të ri policor. Në këtë rast ka pas një interesim shumë të madh të qytetarëve të cilët kanë aplikuar në këtë konkurs. Siç është raportuar edhe përmes mediave, numri i aplikantëve ishte afërsisht dikon 18.000 aplikant. Policia e Kosovës, si institucion kryesor i zbatimit e ligjit në vazhdimsi, është vlerësuar si një nga institucionet më profesionale dhe të besueshme për qytetarët. Prandaj dhe interesimi të rinjve dhe të rejave ka qenë shumë i madh për të bërë pjesë e policisë së Kosovës për të shërbyer vendit dhe qytetarëve. Pyetja ime për ministrin Bejtush Gashi është sa do të jetë numri atyre që do të pranohen si zyrtar të rinj policor, pasi që në konkurs nuk është saktësuar një gjë e tillë. Në policinë e Kosovës është përmbush pra kuota gjinore sipas ligjit për parazi gjinore. Nëse jo, a do të bëni përpjekje që të përmbushni këtë obligim ligjor? Në vazhdimsi ka pasur shqetësime të qytetarëve se punësimet në Kosovë po bëhen vetëm
militant partijak dhe familjar të ngushtë zyrtar dhe zyrtarëve të lartë politik, cilat veprime i keni ndërmarrë ju si ministër dhe policia që ky proces të zhvillohet normal dhe të pranohen ata aplikantë që i plotësojnë kushtet dhe kriteret pra të mos ketë diskriminime. Faleminderit. Zoti Ministër, e keni fjalën. I nderuari nën kryetari i Kuvendit zoti Shala, të nderuar deputet, të nderuar kolegë ministra, të nderuar qytetar të Republikës Kosovës, e nderuara deputete Kalludra, ju falenderoj për pyetjen. Siç jeni ndjeni, për përzgjedhjen e kadetëve të rinj policisë është shpallur konkurs dhe deri më tani ka përfunduar shqyrtimi i kërkesave nga Komisioni Përzgjedhës i Policisë Kosovës, si dhe janë përcaktuar hollësisht kriteret e organizimit të bërjes të testimit përkatës. Në vijim do të bëhen publike dhe listat me numrin e kandidatëve për kadet policisë që i plotësojnë kriteret për të hyrë në testim. Sipas udhëzimit administrativ 04/2017, mbi marrëdhënien e punës në Policinë e Kosovës, neni 22 paragrafi 3, Policia e Kosovës do të publikoj listën përfundimtare finale, në të cilën do të listohen në mënyrë meritore të gjithë kandidatët, të cilët do të kalojnë 70% e të gjitha fazave të testimit. Kjo listë do të jetë e vlefshme për 2 vite të ardhshme. Tutje, varësisht prej nevojave të policisë për kadet të rinj, kjo listë e vlefshme për 2 vite do të thirren me radhë kandidatët meritor dhe do të pranohen në Policinë e Kosovës. Ndërsa, vlerësimi i nevojave të policisë bëhet bazuar në planet dinamike të rekrutimit, të cilat në vazhdimsi i hartojnë dhe i mbikëqyr departamenti për burime njerëzore i policisë, bazuar në numrin e zyrtarëve policor që dalin pension, që japin dorëheqje apo që në një formë apo tjetër shputin marrëdhënien e punës me Policinë e Kosovës. Për këtë arsye, numri saktë i kadetëve policor që do të pranohen nuk mund të saksohet, sepse ky numër varet nga nevoja që do të ketë Policia e Kosovës për kadet të rinj gjatë 2 viteve të ardhshme. Sa i përket pyetjes se është përmbushur kuota gjinore sipas ligjit për barazi gjinore ose jo, në konkursin e shpallur për kadet është bashkangjitur njoftimi se do të bëhet zbatimi i plot i vendimit të datës 26/3/2018 me numër të referencës 01/0188 për zbatimin e masave të veçanta të përkohshme afirmative. Në këtë rast, nga të gjithë kandidatët që do të plotësojnë kushtet dhe do të kalojnë pragun e kalueshmërisë 70%, përparësi do të kenë kandidatët e gjinisë femërore. Pra, përmes aplikimit të këtyre masave, synohet që të arrihet numri i përfaqësimit gjinor në kuadër të Policisë Kosovës. Ju njoftojmë po ashtu se bazuar në të dhënat e Departamentit për burime njerëzore të Policisë Kosovës. Faleminderit, keni pyetje shtesë? Jo, atëherë prap deputetja Mirjeta Kalludra, pyetje për ministrin Nuran Ismaili, a dëshironi të bëni pyetjen, mes që ministri s'është në sallë? Faleminderit, kryetari. Po përparashtroj pyetjen, me qenë se ministri edhe në seancën e kaluar mungoj me një arsyetim, kurse sot edhe mungon edhe nuk jep arsyetim pse nuk është i përgjigjet pyetjeve të cilat ju drejtohen edhe janë shqetësime të qytetarëve. Edhe pyetja ime ka të bëjë me çështjen apo shqetësimin e qytetarëve me mungesë të shërbimeve që kanë të bëjnë me aparaturat mjekësore, të cilat janë jashtë funksionit, siç është edhe rasti me rezonancë magnetike, e cila shpeshherë po jetë jashtë funksionit dhe në këtë rast lista e pritjes e pacientëve shumë e gjatë dhe qytetarët duhet të presin për një periudhë shumë të gjatë deri në kryerjen e një rezonance magnetike për diagnostifikimin e sëmundjeve të ndryshme. Në mungesë të rezonancës magnetike, shumica qytetarëve po detyrohen të presin shumë gjatë për të marrë këtë shërbim, kurse pjesa qytetarëve që kanë urgjenca po detyrohen të marrin shërbime në institucionet private e ku kostoja e këtij shërbimi është shumë e shtrejtë.
Pyetja ime drejtuar ministrit, i cili besoj do të përgjigjet në seancën e radhës, është a keni ndonjë plan për blerje të pajisjeve të reja, pasi që shumica pajisjeve mjekësore janë shumë të vjetruara dhe përkundër servisimit të tyre ato shumë shpesh po dalin jashtë funksionit, dhe a ka një kërkesë apo a keni ndonjë planifikim konkret për blerje të aparaturës rezonancës magnetike? Ju faleminderit. Faleminderit deputetin Nasser Rugova, pyetje për ministrin Nenad Drikalo. Faleminderit zotin nënkryetar. Pyetja që ka të bëj për ministrin e bujqësisë, pilltarisë dhe zhvillimit rural dhe i cili çuditërisht nuk po merr pjesë në seancat e Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe nuk po e kryen detyrën e tij që ka obligim që thjesht t'i raportoj Kuvendit dhe deputetëve të zgjedhur për çështjet e saktuara, ka të bëj edhe pse më në fund raportoj në komision me dëmet e shkaktuara nga rreshjet e fundit në disa trevat e shtetit ton, prandaj pyetja ime ka të bëj se kur do të realizohet ky premtim i atyre dëmeve të shkaktuara nga treshrat në javët e fundit, që është një shifër prej 1.200.000 eurove, e cila nuk është shifër e madhe, por për prodhuesit për agroprodhuesit e Kosovës do të thot shumë. Dhe nëse shteti heq dorë nga një ndihmë e tillë dhe nga një fond që të gjitha shtetet normale e ndajnë gjatë hartimit dhe planifikimit të buxhetit, atëherë këta njerëz do të dekurajohen, si pasojë do të dekurajohet edhe agroprodhuesi vendor, dhe atëherë çfarë mesazhi japim ne për krijimin e një klime normale për prodhuesit dhe agroprodhuesit në Republikën e Kosovës. Pres që ministri me shkrem të me kthej përgjigje adekuate në pyetjen që ja kam drejtuar. Ju faleminderit. Faleminderit deputetja Doruntina Maloku Kastrati, pyetje për ministrin Palekaj. Faleminderit nënkryetar. Atëherë pyetja për ministrin Lekaj është kur do të udhtojnë në rrugën e premtuar banorët e Llapit dhe të Gollakut, ndërsa çështja është se në muajin shtator të vitit 2016 ka filluar zgjerimi i rrugës nacionale Podujevë-Prishtinë, respektivisht deri te rreth rrotullimit në Besi. 5 segmentet e kësaj rruge, e cila ka qarkullim më së shumti në Kosovë, është parapart përfundoi brenda 3 ose 4 vjetësh, mirë po buxheti i ndarë për të është i pamjaftueshëm për të përmbushur afatet e parapara. Pra unë do ta ruaj edhe një herë të drejtën që ta shtroj këtë pyetje kur ministri Lekaj të jetë në seancë. Faleminderit. Deputeti Nezir Çoçaj, pyetje për ministrin Palekaj. Faleminderit e nderuar nënkryetar i Kuvendit, edhe unë kam punë me ministrin e infrastrukturës zotin Palekaj. Çështja ka të bëjë me infrastrukturën që lidh dy komunat, Gjakovë dhe prezant në rajonin e Hasit, po rezervoj edhe unë që kur të jetë prezant, edhe shpresoj shumë që në seancën e ardhshme të jetë prezant të ta parashtoj pyetjen, gjithsesi marr përgjigje konkrete. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Ismail Kurteshi, pyetje për ministrin Shoqëri Bytyqi. Faleminderit. Po e di që s'është ministri këtu, po pyetja është bërë në mesin e qershorit dhe i kalon aktualiteti, bëhet fjalë për provimin e maturës. Testi maturës për cilin shumë u tha se këtë herë është shumë i sigurt, megjithatë u bë publik në ditën kur nxënësit maturantët ishin në provim, dhe pyetja për ministrin është se a janë zbuluar ata që kanë publikuar testin dhe çka ka ndërmarrë ministria ndaj atyre që kanë publikuar testin. Ministri nuk është këtu, po besoj që do t'i vazhdojnë procedurat, t'i gjejnë njerëz dhe të ndërmarrin mosa dhe po ashtu ta njoftojnë opinionin publik me mosat që i kanë ndërmarrë për këtë çështje. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Ismail Kurteshi ka dhe një pyetje për ministrin Shoqëri Bytyqi. Urdhëroni. Po, edhe këtë do ta lexoj. Fjala është për shkollimin e të miturve në qendrat e paraburgimit. Është një problem të i rëndësishëm në qendrën korrektuese në Lipjan, gjendet një numër i konsiderueshëm i të miturve që e vuajnë dënimin bazuar
në ligj mashti është i obliguar të sigurojë atyre vijimin e shkollimit brenda qendrës korrektuese. Po ashtu shteti ka obligim të ndikojë edhe në risocializimin dhe aftësimin profesional të rriturve që gjenden në burgjet e Kosovës, dhe pyetja është se apo i kryen Ministria e Arsimit këto obligime, pasi që ka pas informata se shpesh janë vonuar me organizimin e mësimit, sidomos për të miturit në qendrën korrektuese në Lipjan. Shpresoj që edhe për këtë çështje do ta marrëmi përgjigje. Faleminderit. Faleminderit, deputeti Korap Sejdiu, pyetje për ministrin Bajram Hasani, asnjëri s'janë në sallë. Deputeti Frashëri Krasniqi, pyetje për ministrin Abelard Tahiri, Frashëri nuk është në sallë. Deputeti Aganimete Musliu, pyetje për ministrin Bejtush Gashi. Faleminderit në kryetar, nderuara kolege, ju kolegë deputet, nderuar ministra që jeni prezent, nderuari ministër Gashi. Duke pas parasysh se policia e Kosovës po përballen çdo ditë me sfida të ndryshme dhe her pas here me situata të rënda dhe të vështira, e dim se problem për ta ende vazhdon të mbetet mungesa e sigurimit shëndetësor. I nderuari ministër, a mund të na thoni se kur do të bëhet sigurimi shëndetësor për policinë e Kosovës? Pyetje shumë konkrete. Zoti ministër, e keni fjalën. Nderuari nën kryetar, nderuar deputet, nderuar koleg ministra, nderuara deputete Musliu, ju falenderit për pyetjen. Ndërsa lidhur me çështjen që keni ngritur, ju informoj se sigurimet shëndetësore për gjithë punonësit e administratës publike, përfshirë këtu edhe zyrtarët e policisë, pritet përcaktohen me ligj të veçantë i cili duhet votohet në Kuvendin e Kosovës. Pasi që ky ligj është dhe sponsorohet nga Ministria e Shëndetësisë, ju inkurajoj që pyetjen t'ja adresoni ministrit të Shëndetësisë. Si ministër i brendshëm, ju siguroj se jemi në pritje të miratimit të ligjit dhe shpresojmë që më në fund ta zgjedhëm këtë problem dhe shqetësim me interes për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Faleminderit, a keni pyetje shtesë? Ganimete, po. Faleminderit ministër, edhe ju ishit shumë konkret, po ashtu sikur unë që isha shumë konkret edhe direkte në pyetje, por më intereson të di si ministër i punëve të brendshme, a keni bën ndonjëherë kërkesë direkte tek ministri i Shëndetësisë që të inicojë këtë çështje, duke pas parasysh punën dhe nevojen e policisë Kosovës për të qenë në situata ndryshme në vende të caktuara ose në kohë të caktuar. Sepse ne si kuvend i Republikës Kosovës, besoj jo vetëm unë, jo vetëm deputet e pozitës, po pozitë e opozitë jemi shumë të interesuar që policia e Kosovës ta kenë sigurimin shëndetësor, duke pas parasysh që ata janë të parët në mbrojtjen e gjithë neve në rastet emergjente, por edhe sipas nevojës. Inicojnë bashkë, inicojnë. Jepni përgjigje shtesë. Faleminderit për pyetjen shtesë. Patjetër se kemi diskutuar rreth këtyre shqetësimeve dhe në njëjtën kohë unë kam kontaktuar edhe sindikatat e shërbimit policisë Kosovës, shërbimit zjarfikës dhe zyrtarë tjerë publik për të gjetur një zgjidhje alternativë për sigurimin e jetës, për shkak se punojnë me shkallë të rrezikshmërisë lartë dhe në këtë drejtim jemi në përpjekje për të gjetur alternativa të tjera dhe normal për një zgjidhje më fatlume do të ishte aprovimi i ligjit që do të rregullonte këtë çështje. Faleminderit shumë. Deputeti Aganimete Musliu, pyetje për ministrin Shoqëri Bytisi. A dëshironi të bëni pyetjen? Faleminderit nën kryetar, gjatë kohës së paraditës ishte ministri këtu edhe mu bë çefi kur e parë se mendova se do t'ja adresoj këtë pyetje dhe do të marr përgjigje direkte, po me që pyetja ime mund përsëritet edhe në seancën e radhës, këtë pyetje do ta shtyj për seancën e radhës që ta ketë të qartë edhe administrata. Do thotë pyetja për Shoqëri Bytyçi mbartet në seancën tjetër. Faleminderit. Faleminderit deputeti Xhelal Sfesla, pyetje për kryeministrin Ramush Haradinaj. Faleminderit zoti kryesues, meqense se kryeministri nuk ka dënjuar me ardhmë në seancë me ju përgjigj pyetjeve, e shtyj pyetjen për seancën e ardhshme. Faleminderit, deputeti Arbër Rexha, i pyetje për ministrin Skënder Reqica. Faleminderit kryesues,
Unë edhe para kësaj në një interpelancë po ta ngritur çështjen e të riut 17 vjeçar nga Lubishta e Prizrenit, pra Seldina Lia, dhe pra kërkoj të di se është në dieni për këtë rast ministri, në di që është në dieni, dhe se paraprakisht pra ky i ri 17 vjeçar ka vdekur në vendin e punës, po t'i shihte ministri fotografit ashtu si që kam parë unë, sigurisht që do t'a kishte shqetësim dhe se nuk do të mjaftojmë me ato që ka thënë, pra që inspektorati ka shkuar në vendin e punës ku ka punuar ky djalosh në vitin 2015, sepse për vitit 2015 kanë kaluar shumë vite. Dhe se sot ka deklaruar shifrat cilat me gjas nuk janë shumë reale. Ka thënë që tërësisht në krejt teritorin e Republikës së Kosovës punojnë 52 fëmijë. Pra e kam fjalën për punë të rënda. E prej këtyre 38 fëmijë pra kërkojnë lëmosh, 38 fëmijë ne kemi në Prishtinë, 19 fëmijë punojnë në rrugë, 3 fëmijë në eksploatimin e pasurive natyrore, 19 fëmijë në rrugë pra kryesisht dalin duke mbledh kanaçe, pastrojnë gjama, 3 fëmijë eksploatojnë pra pasuri të ndryshme, mbledhje të këpurdhave, metaleve e tjerë. Dhe ministër, vetëm në 6 muajt e fundit kanë vdekur 7 punëtor, qoftë të ri apo edhe të vjetër. Faleminderit. Zoti ministër Reqica ki fjallën. Faleminderit zotin nënkryetar, të nderuar deputet, i nderuar deputet Rezaj. Shumë faleminderit për pyetjen e juaj. Në fakt, lajmi për vdekjen e një teriut në vendin e punës në datë 30 qershor 2018 në rrethimin e Prizrenit na ka trishtuar të gjithëve. Unë personalisht shpreh edhe një herë ngushëllimet më të sinqerta për familjen e të ndjerit. Ju informoj se me të marrë informacionin mbi aksidentin, Inspektorati i Punës në bazë të legjislacionit në fuqi ka dalur menjëherë në vendin e ngjarjes ku ka ndodhur aksidenti dhe ka marrë të dhënat e para për të vazhduar me tutje me procedura tjera sipas legjislacionit në fuqi. Në bazë të informatave të Inspektoratit të Punës nga vendi i ngjarjes, ne posedojmë të gjitha informatat se si ka ardhur deri te aksidenti, me pasojë vdekjen e punonjësit në punë. Kemi edhe ngjizimet edhe fotot, të gjitha i posedojmë. Por duke qenë se është rasti në procedurë të hetimit, edhe nga organet tjera, dhe duke qenë që mos i prekum emocionet e familjarëve, tani për tani do të kurse nuk do të jap informata tjera, sepse rasti është duke u hetuar. Çka kemi bërë ne si Ministri dhe Inspektorati? Me vendim të Inspektoratit të Punës, është urdhëruar punëdhënësi që të ndaloj punën me këtë makinë deri në testimin e makinës. Shqetësimi është çka kemi bërë para se ndodhë ky aksident. Është plotësisht e vërtetë që në 2015 kjo ndërmarrje private është inspektuar nga Inspektorati i Punës. Dhe unë flas me statistika dhe me dhëna që unë i posedoj të raportuara nga Inspektorati i Punës, të cilat secili prej jush dhe secili qytetar i ka në dispozicion kurdo që kërkohet. Dhe dhënat flasin që kompania në vitin 2015 nuk ka patur ndonjë veprimtari që ka qenë në kundërshtim me ligjet dhe aktet nënligjore në fuqi. Inspektorati i Punës në bazë të legjislacionit në fuqi ka një afat të caktuar kohor për të finalizuar raportin zyrtar për këtë me këtë aksident. Pasi që të realizohet edhe hetimi policor, pasi që të dalë dhe raporti zyrtar nga obduksioni dhe tek mandej Inspektorati i Punës në bazë të legjislacionit në fuqi ka të drejtën të nxjerrë raportin përfundimtar. I nderuar deputet, të nderuar ju gjithë deputet, është e vërtetë një humbje e madhe për të gjithë ne kur dëgjojmë se po humbet një jetë njeriu në vend e punë. Por ajo që dua t'ju siguroj të gjithë qytetarët e vendit, por edhe ju, se çështën e sigurisë dhe shëndetit në punë jemi duke trajtuar në përkushtim shumë të lartë.
Dhe për këtë kemi bërë edhe fushatave disuese. Dhe po përpiqemi maksimalisht punojmë në vetëdijsimin si të anës së punëdhënësve, po ashtu edhe të punëmarrësve. Dhe jo rastisht kemi thënë siguria dhe shëndeti punonjësve mbi të gjithë. Vazhdoja ta kryej sqarimin. Kemi shtuar angazhimin e inspektoratit me qëllim vetëdijsimit dhe parandalimit të aksidenteve në vendin e punës, me qëllim respektimin të drejtave të punonjësve dhe mos abuzimit me drejtat e punëtorëve. Inspektorati është terren, po të krahasohet për periudhën e njëjtë kohore, ka inspektime 2 fish më shumë se vitin e kaluar me numër të njëjtë të inspektoratit, me numër të njëjtë të inspektorëve. Publikisht mund të flitet se nuk ka inspektoratin terren, nuk është duke ushtruar detyrën si duhet. Publikisht ftoj të gjithë punëmarrësit që në të gjitha rastet kur punëdhënësit e tyre nuk plotësojnë kushtet e parapara sipas legjislacionit për sigurinë dhe shëndetin e punë, të bashkëpunojnë me ne, të na informojnë që të marrin masa, por gjithashtu ftoj të gjithë punëdhënësit që të mos lejojnë që punëmarrësit të punojnë pa pajisjet e nevojshme për sigurinë dhe shëndetin e punë. Ky bashkëpunim me ne, përkatësisht inspektoratin e punës, do të rrisë akoma më shumë mundësinë e parandalimit të aksidenteve në punë, por do të ndikojë edhe në vetëdijsimin për rëndësinë e sigurisë dhe shëndetit në vendin e punës. Ne kemi paralajmëruar gjatë fushatës, për paralajmëruar edhe herë këto. Do të jemi pa kompromis ndaj gjithë atyre të cilat nuk i respektojnë rregulloret dhe aktet nënligjore në fuqi që kanë të bëjnë me sigurinë dhe shëndetin e punonjësve në vendin e punës. Faleminderit. Faleminderit. Pyetje shtetë, zoti Rexhaj, po. Ministër, ju po flisni për fushata vetëdijsuese, këtu po thoni siguria dhe shëndeti i punëtorëve mbi të gjitha, dhe unë po them, vetëm 6 muajt e fundit, pra kemi 7 punëtorë të vdekur. Për çfarë fushatash po flisni edhe po debatoni këtu? Ato të cilat marrin fonde i harxojnë kockoti, po thoni që punëtorët duhet t'i lajmërojnë organet kompetente, po e dini që një punëtor i sektorit privat, pra me lajmëru, ai do të thonë më nuk është në vend të punës. Për këtë juve ju nevojitet me një forme që ta ngritni nivelin e përgjegjësisë në inspektoratin e punës, e ku thoni që në rastin e fundit pra të vdekjes së këtij djaloshi, inspektorati e ka inspektu pra këtë firmë në vitin 2015. Ministër, sot në cilin vit jemi? Ministër, e ki fjallë. Faleminderit deputet për pyetjen shtesë. E para duhet të sërë ju dhe gjithë opinionin që fushata vetëdijsuese që ne kemi ndërmarrë si ministri që ka të bëjë me vetëdijsimin e punëdhënësve, por edhe punëmarrësve për sigurinë dhe shëndetin e punë është pa kosto financiare. Është bërë nga vetë resurset e Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe këtë dje kam thënë edhe para komisionit ku ishte në raport. Nuk ka asnjë shpenzim. Vetëm shpenzim është që janë printuar flet palosje të cilat personalisht edhe unë jam duke marrë pjesë së bashku me inspektoratin në shpërndarjen e tyre tek punëdhënësit por edhe tek punëmarrësit. Vetëdijsimin. Shumë po pajtohena me ty që ka plot punëtorë të cilëve ju shkelin të drejtat, por e kanë frikën e deklarimit tyre. Pikërisht këtu ka të bëjë me vetëdijsimin. Prandaj publikisht piftojmë. Është e pamundur që ne secilin vend punisht ta vizitojmë çdo ditë. Dhe drejtat dhe siguria dhe shëndeti në punë është më rëndësi të zbatohen drejtat e punëtorëve dhe siguria dhe shëndeti në punë është më rëndësi të jenë në standardet që ne dëshirojmë, me standardet më të larta çdo ditë, jo vetëm një ditë. Prandaj vetëm me vetëdijsimi edhe punëdhënësve, edhe punëmarrësve, për të denoncuar rastet kur nuk ka siguri dhe shëndet në punë, për të denoncuar rastet kur abuzohet me drejtat e punonjësve, do të na ndihmojnë neve në radhë parë si institucione që të parandalojmë aksidentet, të parandalojmë abuzimin në punëtor. Prandaj është shumë e qelluar ajo që ne bëjmë, që po përpiqem ta bëjmë me qytetarët, me punëdhënësit, me punëmarrësit, me vetëdijsimin. Mos mbeten borxh. Rreth raportit djeshit që kam thënë për 52 punëtorë që janë të mitur, që ne kemi dhënat sipas qendrave për punë sociale, sipas ne flasim me shifra. Unë pajtohem që ti mund të kesh shifra, të gjithë ne mund të kemi shifra, realiteti mund të thotë diçka tjetër, por në realitet unë i referohem atë dhënave zyrtare që ne na vinë si ministri na raportohet. Dhe ato dhëna që dje kemi paraqit para komisionit janë dhëna që mund të vërtetohen në çdo moment nga secili qytetar dhe nga ju si deputet. Faleminderit. Faleminderit. Deputeti Sali Zyba pyetje për ministrin Palekaj. Zoti Zyba, ministri s'është këtu, nëse dëshironi mundi ta bëni pyetjen. Faleminderit kryesos.
që s'është ministri këtu peshohim gjithë, se po dëshmohet shumicën e seanca, po kisha pyet për to ku është, mos është në arbitrazh, sepse pyetjen e kam për Bektellenkën. Faleminderit. Kështu që është ty pyetjen për prezencën kur është ministri këtu. Faleminderit, ministri më ka prit dhe i vonë, por më ka thënë që ka me shku dikun në udhëtim zyrtar, nuk e di ku. Kështu me gojarish më ka thënë. Kështu që nuk mund të them që është as me Bektellenkën, as me dikën tjetër, por në udhëtim zyrtar ka thënë që është. Deputeti Albulena Agjiu pyetje për ministrin Bedri Homza. Albulena nuk është këtu. Deputeti Arbrije Nagavci pyetje për ministrin që u ka bëhet më. Deputeti Arbrije Nagavci pyetje për ministrin Shoqëri Bytyqi. Shoqja është s'është. Arbrije. Zonjës Nagavci fjalën. Tashmë mosprania e ministrave në seanca nuk është përjashtim, por është rregull. Dhe është e dyta herë që Ministri i Arsimit nuk është i pranishëm në pyetje për makeç, ai tashmë nuk po ju përgjigjet as pyetjeve me shkrim, kështu që unë pres edhe shpresoj që të paktën seancën e radhës të jetë këtu, kështu që pyetjen e shtyp për seancën e radhës. Faleminderit. Deputeti Albulena Agjiu pyetje për ministrin Abelar Tahiri. Deputetja nuk është këtu. Deputetja Fitore Pacolli pyetje për zëvendës kryeministrin Begjet Pacolli. Shëndetje, unë kisha një pyetje lidhur me paralajmërimet e shumta që kanë dhënë ministrat e punëve të jashtme pranëro, duke filluar nga Enver Hoxha e Hashim Thaçi e tani me zotin Begjet Pacolli, cilët kanë deklaruar se Kosova është se zyra e Kosovës në Greqi dhe në Slovaki do të hapet së shpejti, pra kanë kaluar disa vite dhe këto zyra asnjëherë nuk janë hapur. Unë pyetjen do ta ruaj për ministrin kur të jetë këtu. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Arbërexha i pyetje për ministrin Bedri Homza. Faleminderit. Në fakt, unë bisedova me ministrin dhe me gjatë po e shtroj si pyetje, edhe pse ka marrë përgjigje kështu direkte, ndoshta është mirë edhe të opinionit publik. Pra, zotëri ministër, para disa javësh, komuna e Prizrenit, përkatësisht drejtoria për emergjencë dhe siguri, ju është drejtuar juve me një kërkesë për shtim të numrit të punëtorëve të zjarrfiksëve, mirë po kërkesa është refuzuar dhe me qenë se kjo pyetje është bërë shumë më parë, sot rastësisht pra patëm një protest të zjarrfiksëve ku kërkonin të drejta më shumë, rritje të pagës, gjë që u përmend nga shumë kolegë deputet këtu, e s'po du të përsëritem. Mendoj që kërkesat e tyre janë legjitime dhe me qenë se i dini gjitha specifikat, unë do të mundohem pra ta shkurtoj paksa. Ju e dini që më këfori Gjerman pra po largohet dhe në koshën e Prizren, prandaj mbesin në përgjithësinë e atyre 25 zjarrfiksëve pra të Prizrenit, kur pra numri është shumë i vogël, përderisa në komunat region, për shembull Gjakova ka 55, komuna Prishtinës ka 155 zjarrfikës, dhe se komuna Prizrenit dhe Prishtinës nuk dallojnë shumë në numër. Prandaj posa shtësoj në Prizren janë të rregulluar tashmë 3 stacione të zjarrfiksëve, fjala për Zhurë, Gjonaj dhe Reçan, cilat janë të ndërtuar, mirë po ka mungesë pra të burimeve njerëzore, prandaj shpresoj në reflektimin tuaj dhe në përgjithësinë që ta shtoni këtë numër në atë çfarë pra mund të përfundoj kërkesën. Faleminderit, zotri ministër, e keni fjalën. Faleminderit zoti nënkryetar, i nderuari deputet Rexhaj, po e kum pranu në kërkesën nga komuna Prizrenit, po nuk e kemi refuzu kërkesën, po kemi dhosë sqarimet
ligjore që është ligji e rregullon këtë punë dhe çka ka mundësi të kryhet brenda ligjit. Ministria e Financave kupton gjendjen e zjarrfeksëve në barë Kosovën, sa i përket statusit e tyre dhe kushteve elementare të tyre. Jam i përkushtuar që brenda kompetencave të mia t'ju gjej një zgjidhje, sa i përket pyetjes tuaj për numrin e zjarrfeksëve në komunën e Prizrenit, kam pas parasysh, por siç ju kam sqaruar edhe në përgjigjen komunës së Prizrenit, kemi kufizime ligjore për arsye se sipas ligjit të buxhetit numër 06 L viz 020 për vitin 2018, neni 12 pika ne është cekur në mënyrë shprehimore se nuk lejohet shtimi i numrit të punësurve në nivelin në programin gjatë vitit fiskal 2018, ashtu siç është specifikuar në tabelën 3.ne, 3.ne A dhe 4.ne. Çdo tejkalim i numrit të punësurve në ndarjet buxhetore të parapora për çdo në program do të konsiderohet se nuk janë në përputhje me dispozitat ligjore të lartcekura. Për më shumë, aktualisht kompetencat e zjarrfeksëve me ligj janë në Ministrinë e Punëve të Brendshme, gjithsesi në Agjencionin për Menaxhimin e Emergjencave, ndërsa buxheti dhe numri i punësuesve zjarrfeksëve ka mbetur në nivel komunal sipas ligjit të financimit të pushtetit lokal, nuk ka lejuar bartjen e buxhetit nga niveli lokal në ato qendror. Në Ministrinë e Financave jemi duke punuar aktualisht në hartimin e koncept dokumentit për financat lokale me të cilën do të hapet rruga për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për financat e pushtetit lokal. Jemi duke parapar mundësinë që buxhetin për zjarrfeks ta bartëm nga komunat në nivel qendror apo të barten edhe kompetencat nga niveli qendror në komuna bashkë me buxhetin. Planin e kemi që këtë koncept dokument ta aprovojmë këtë vit, ndërsa vitin e ardhshëm të bëjmë ndryshimet në ligj. Megjithatë, më lejoni edhe një herë të theksoj se gjatë hartimit buxhetit vitit 2019 do të kemi parasysh kërkesat të arsyeshme të zjarrfeksëve të Kosovës, duke përfshi edhe rritjen e numrit tyne dhe duke përfshi edhe përmirësimin e kushteve tina. Do të thotë për buxhetin e vitit tashëm nuk është pengesë që ne të reflektojmë derisa të bëhet plotësim ndryshimi i legjislacionit aktual në fuqi. Faleminderit. Atëherë, pra shpresoj që në hartimin e buxhetit për vitin e ardhshëm të parashihet kjo rritje. Normalisht do të jetë edhe në interes të qytetarëve të Prizrenit dhe këto kompetenca do të ishte mirë që të barteshin nga nivelin qendror, pra në komuna gjithandej, gjatë ky mund të jetë edhe mendimi im subjektiv, po që duhet shtrohet si debat i gjerë ku domethënë ata të cilët janë të fushës të diskutojnë. Faleminderit. Faleminderit, zoti ministër, keni fjalën. Situatë ngjashme është edhe me disa kategori tjera, siç janë inspektorët e tregut dhe inspektorët e veterinarisë, kum pas takime me zjarrfeks dhe konsideroj që është kategoria e cila ka nevojë për përkrahje urgjente. Ka pas ndryshime statusit tyne, të organizimit tyne në për vite situata ndryshme. Ka nevojë për ma shumë staf, ka nevojë për ma shumë pajisje, edhe ka nevojë për trajtim korrekt në aspektin material. Dhe unë jam i bindun që ne gjatë buxhetit vitit 2019 do të reflektojmë këtë drejtim dhe jam i bindun të e pas situatët dhe nevojat shumë të arsyeshme edhe ku vendi do të përkrah propozimin. Dhe besoj që do të reflektojmë këtë drejtim. Faleminderit. Faleminderit, zoti Homsa. Në deputeti Haxhi Avdyli pyetje për ministrin Skënder Reqica, Haxhi Avdyli s'është këtu fonduar. Deputeti Met Ramoni pyetje për ministrin Urani Smojli, nuk është as deputeti as ministri. Deputeti Besa Baftiu pyetje për ministrin Urani Smojli. Besa, dëshon me marrë fjalën? Po e marrë fjalën, faleminderit, edhe pse dje kishim në komision ministrin Ismaili, diku 3 orë kem diskutuar, por aq janë të mëdha problemet në shëndetësi që nuk arritëm edhe gjitha pyetjet t'ja parashtrojmë edhe dje në komision. Kështu që ministri Ismaili ka deklaruar me të marrë mandatin si ministri i shëndetësisë,
ka premtuar specialistëve të papunë se në fillim të vitit 2018 do të punësohen. Fatmirësisht në buxhetin e vitit 2018 janë siguruar mjete financiare për punësimin e 200 mjekëve specialist. Një pjesë e tyre është punësuar, por ka një numër të madh të specialistëve që presin për të punësuar. Në mesin e këtyre specialistëve janë specialistë të fushave të ndryshme të mjekësisë, sidomos ka të stomatologjisë dhe të psikologjisë klinike. Pyetja për ministrin është sa mjek specialistë janë punësuar në vitin 2018 deri më tani, sa specialistë janë të papunë dhe a do të bën zgjidhje për punësimin edhe të këtyre mjekëve specialistë që janë të papunë. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Ilmir Reqica, pyetje për ministrin Pal Lekaj, ministri s'është këtu. Faleminderit zoti nën kryetar. Paraprakisht po them që pyetjen do ta shtyj për seancën e radhës dhe dua të sqaroj që pyetja ka të bëjë me asfalt, sigurisht me një kyçje në autostradën Albert Xhaferi. Krahasime të tjera unë i kam mbështetur projektet në infrastrukturë qeverisë dhe normal që kanë të drejtë ta bëjë këtë pyetje. Zoti Leka ishte paradite dhe ka prit që ne seancën do ta kryjmë më herët, sepse ka pas vetëm votime, por me që e zgjatëm shumë, sigurisht ai ka pas edhe obligime tjera. Zoti Haliti, zdi jam dëgjuar apo s'm dëgjuar se ishit duke biseduar me kryetarin. Faleminderit, konsideroj që pyetjet e deputetëve janë ezauruar, pyetjet e deputetëve që nuk kanë marrë përgjigje dhe nuk marrin përgjigje në 2 seanca plenare do të publikohen në revistën e Kuvendit dhe në faqen zyrtare elektronike të Kuvendit. Tani po vazhdoj me ranin e ditës, kemi një Najt Hasoni, e kisha lutë që të Ke që kjo? Ju njoftoj që në bazë të nenit 22.2 të rregullores së Kuvendit kemi propozim me shkrim nga Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media për plotësimin e ranit të ditës. Për këtë çështje ftoj Naitin që ta japin. Faleminderit nën kryetar, përshëndetje për ministrat dhe kryetarin që është anësh aty. Komisioni për Administratë Publike ka pranuar një kërkesë nga kryeministri i Kosovës për procedimin e ligjit për shfrytëzimin për dhënien e shfrytëzimit të këmbimit të pronës palueshme të komunës, i cili ka kërkuar dhe drejtohet Kuvendit që me procedurë të përshpejtuar me trajtu këtë projekt ligj. Komisioni me 11/7/2018 mbledhjen e vet ka aprovuar që t'i drejtohet seancës për miratim në parim projekt ligjin për dhënien e shfrytëzim dhe këmbim të pronës së palueshme të komunës. Në bazë të propozimi jonë është që Kuvendi i Republikës Kosovës në bazë të nenit 65 të Kushtetutës së Republikës Kosovës të nenit 84 të rregullores të Kuvendit me qëllim të përshpejtimit dhe shqyrtimit dhe miratimit e projekt ligjit për dhënien e shfrytëzim dhe këmbim të pronës së palueshme të komunës me propozim të Komisionit të Administratës Publike në seancën plenare të mbajtur sot me 12 korrik 2018 mor këtë vendim. Ne kërkojmë që datat e propozuara janë data e sotshme ose nesër 13 korrik është për amandamentime e presim mundësin me 18 korrik dhe seanca të përmbyll këtë projekt ligj me procedurë të përshpejtuar me 26 korrik. Po kërkojnë nga deputetët që ta miratojnë si pikë të randit ditës hyrjen e propozimit ton për projekt ligjin për dhënien e shfrytëzimit të pronës së komunës. Faleminderit zotri Hasani. Tani është deklarimi i grupeve parlamentare. Armand Zemaj. Faleminderit kryetari i Kuvendit. Grupi parlamentar Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk e përkrah shqyrtimin në procedurë të shpejtuar. Arsyetimi është se çështjet duhet të shqyrtohen me kujdes, të njoftohemi me materien dhe interesin që kanë qytetarët në këtë drejtim. Ligji të vinë në procedurë të rregullt dhe të nënshtrohet debatit tërmifillt parlamentar. Faleminderit shumë. Faleminderit.
Memlik Rasnici nga Partia Demokratike e Kosovës. Faleminderit, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës ne përkrajmë kërkesën duke bazuar në arsëtimet që ka dhënë qeveria. Faleminderit. Glau Koniuca vetëvendosi. Nuk po mduket një prej atyre ligjeve i cili do të kaloj me këtë procedurë të përshpejtuar, prandaj ne mendojmë që me qenë se ka nevojë për një shqyrtim më të kujdesshëm të ligjit, të respektohen procedurat e rregullta të tij. Shqipe Pantina nga Partia Social-Demokrate, ne me grupit, a? Po, ordroni. Në fakt, ka një lloj pabarazie ashtu mes deputetëve, se anëtarët që janë edhe anëtarët komisionit për administratë publike, qeverisë lokale dhe media, e kemi marrë ligjin edhe kemi pas mundësin të ashqyrtojmë, por ndoshta të njëjtën mundësi nuk e kanë pas edhe deputetët tjerë. Megjithatë, ky është një ligj që më shumë ju hyn punë, edhe në fakt i shkurton afatet për dhënien shfrytëzim të pasurisë palyshme të komunave, sesa vetë qeverisë. Prandaj, në mënyrë që ti dalim në ndihmë komunat të cilat ky ligj ju ndihmon që të tërheqin investime, ne e përkrajmë kërkesën që ta procedojmë me procedurë të përshpejtuar. Faleminderit. Faleminderit. Ahmet Isufi, nga Aleanca. Faleminderit, kryetar. Ne e përkrajmë në parim, për shkak se prej leximit parë deri në leximin e dytë mund të bëhen gjitha përmirësimet përmes amandamentimit, por konsideroj se është një projekt ligji i cili është shumë i nevojshëm që të kalohet në këtë seancë. Faleminderit. Faleminderit. Bilal Sherifi, Nisma. Faleminderit, kryetar, po edhe Nisma e mbështet propozimin. Faleminderit. Faleminderit. Jo është grupet parlamentare, 6 plusi lista serbe nuk qinka. Sa deputet jenë salë? 53 deputet. Miro keme dy mundësi. Mi thirë deputet ma miro kanë sot mi kry ndoj sa votime. E lam për votim ma vonë, s'pebe i fare. Votim për arsye s'kemi numër, po vazhdojmë në shqytimi pare për ligjit numër 06-087 për kompetencat e zgjeruara. Perandi dhe Batmir Gjelili, ordrani. Faleminderit, kryetar, përshëndetje për kryeministrin, ministrat, nderuar deputet. Në emër të Komisionit për Punë Brendshme, Siguri dhe Mbikëqyrje të Forcës së Sigurisë, propozoj që edhe projekt ligji për mbrojtjen e dhonave personale të radhitet në këtë seancë plenare. Arsyet janë shumëta, në komision ka kalu, ka qenë radhitur edhe në mbledhjen e kalume, mirë po nuk e di arsyet pse tash nuk ka qenë radhitur për këtë mbledhje, mirë po sidoqoftë lës deputetët votojnë që të aprovohet kërkesa për moradhit në përpikave për në shërtim të parë këtij projekt ligji. Ju faleminderit. Faleminderit. Atëherë kështu. 53 deputet janë sallë, nesër në orën 11 të vazhdojmë seancën, edhe pastaj edhe për këto çështje të cilat janë. Po thojnë 11, njëjtë është 10. Ja, si të shëroni jo, vetëm për shkak juj. Pra, vetëm pak, 10, a bëj me votim se po nëzirë jo rënek edhe one. A 10, a 11? E ba, 10, 11. 10 ora u krymë, mos ti e kom. Në ora 10 e vazhdojmë të njëtë seancë. Faleminderit shumë.